Teleshikues të nderuar, ku do qeni, ju përshëndesim ngrohtësisht këtu nga studio e televizionit Syri në Zvicër. Pra, siç ju kemi lajmëruar edhe më herët, jemi direkt në emisionin Rasti, me të ftuarit tanë pranë meje zotin Beqir Beqaj. Mirë se vini, zoti Beqir. Zotin Saim Tahiraj, zoti Saim, mirë se keni ardhur. Dhe me Mark Baftiaj, pra është ai I cili do të jetë së bashku me mua në këtë debat të paralajmëruar. Unë, para se të filloj me emisionin, I informoj të gjithë teleshikuesit kudo që janë, që jemi nga Zvicra, televizioni Syri, një televizion unik këtu, sepse nga njëre ngatrojnë njerëzit thojnë Syri. Syri TV është I vetmi dhe është në Zvicër. Prandaj tema e bisedës e debatit dihet, është mërgjimtari. Ne jemi në mërgjim një kohë gjatë dhe zhvillojmë aktivitetet ashtu siç një mërgjimtarit I takon. Mark, urdhno. Shikues të nderuar të televizionit Syri Blue, sot kemi musafir zotin Beqir Beqaj nga lëvizja vetëvendosë, sekretar organizativ I kësaj partije në Zvicër, si edhe Saim Tahirin, antari kryesisë së LDK-s Dega Polhusen Lucern. Zoti Beqir Beqaj, mirë se erdhët në studion e televizionit dhe a ka mundësi të na tregoni diçka rreth angazhimeve tuaja këtu në Zvicër për vetëvendosjen dhe rreth vetëvendosjes. Faleminderit, Mark. Dëshiroj të them që qendra e lëvizjes vetëvendosje këtu në Zvicër ka një aktivitet bukur të gjerë në mobilizimin e mërgjimtarëve, në përkrajen e programit të lëvizjes vetëvendosje. Është strukturë e organizuar në baza kantonale sipas kantoneve që janë këtu, po edhe kemi edhe qendrën. Dhe dëshiroj të them që numri I mërgjimtarëve të cilët shprehin gatishmërinë për të trasuar lëvizjen vetëvendosje tash në kohën e fundit është bukur shumë I madh që të drejtën edhe përgatitja jone e mëhershme për të observuar, për të organizuar gjithë këtë varg njerëzve që dëshirojnë të antarësohen të lëvizja vetëvendosje, po kemi bukur problem të organizojmë. Ne ndërlidhem këto, zoti Beq, para se të kalojmë tek partijet, do të thotë ta marrim atë pikën ashtu me se Marko ju pyeti, po pyetja ime është ju sa kohë jetoni këtu në Zvicër? Unë I kam themi disa pika ashtu të shkurta. Unë I kam 30 vite që kam marrë në Zvicër si refugjat që I ikun nga Kosova për shkaqe të rrethonave. Dhe më herët aktiviteti juaj këtu në Zvicër. Më herët unë kam qenë aktivist I lëvizjes popullore të Kosovës, kam qenë kryeredaktori I gazetës Zëri Kosovës që ka qenë për një 5 vite. Dhe me sa dije Zëri Kosovës është botuar në Delemont. Zëri Kosovës ka ndryshuar si them edhe lokalitetet e qëndrimit, varësisht se ku kanë qenë kryeredaktorët e saj për shkaqe për kushtet që I kemi neve. Domethënë një kohë ka qenë Biel, kur kryeredaktori ka banuar aty, një kohë ka qenë Lozan kur kam qenë unë aty, pastaj është transferu në Delemon ku ka qenë në Arau në fakt, kur në Arau kur edhe kryeredaktori ka qenë ofër, domethënë jemi adaptuar sipas kushteve funksionimit, për me mujt me funksionuar mirë. Faleminderit, kjo ishte vetëm se një hyrje ashtu e shkurt themi. Unë do t'i drejtojmë Saimit dhe ta pyes si je duke kaluar në këtë kohën e koronavirusit. Fillimisht ju përshëndes dhe një faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem pjesë e emisionit tuaj. Ju përgëzoj për punën që jeni duke bërë
duke pasqyru aktivitetin e mërgatës shqiptare në Zvicër. Unë nuk është hera parë që jam pjesë e televizionit juaj, më duke të ku hera 8 apo 9, dhe çdo herë ndi veten sikur më qenë në shtëpinë time këtu. Sa i përket asaj pyetjes suaje që thatë, të unë nuk ka ndeshu diçka më rëndësi, unë vazhdoj të punoj, do thotë në firmën time, do thotë puna është e rregullt, megjithë në familje me disa masa kufizuese normal si i ka shteti zvicran të përcaktuar me ligj, ato ju përmbahemi. Faleminderit, unë ja bëj me dije vetëm se në regji, sepse më shkruajnë disa që e kemi zërin pak me eho, do të thotë një shkëputje ashtu e vogël, mirë po, tani më duket është në rregull, dhe unë edhe njëri përshëndes të lëshkuesit, zoti Beq, aktiviteti juaj këtu në Zvicër 30 vjeçar, do të thotë keni një aktivitet të fuqishëm. Cilët kanë qenë synimet tuaja, apo të themi në prizmin e një mërgjimtarit? Cilët kanë qenë qëllimet kur ke ardhur ti në Zvicër këtu? Po lidhem me, nëse më lejohet, domethënë të televizioni juaj pak një fjalë nëse më lejohet. Unë ju kisha falenderuar dhe përgëzu për këtë iniciativë që të ketë një televizion në Zvicër, aq më tepër Syri, se deri tani fjala mërgata ka qenë prej medjave, ka qenë shumë e braktisur. Bile kisha me thënë që edhe vetë RTV-ja që është televizion publik nuk është vërejt që është duke u përkushtuar për mërgatën. Kështu që domethënë ju përgëzoj vërtet që i zini vendin e televizioneve që duhet me kry këtë punë nuk janë të gatshëm. Dërsa sa i përket pyetjes, po kthehem te pyetja juaj, shikoj ne ku kemi ardhur unë personalisht, po dhe shumë shok me kisha me thonë unë. Na kemi ardhur përkohësisht. Gjithë kemi ardhur përkohësisht, edhe derisa të çlirohet Kosova. Gjithë kemi ardhur për këtë, edhe nuk e kemi pas pretendimin me punu e mu integru këtu, po me kry një punë sa mas madhe për atë dhënë, për vendin, që një muhem sa do pak në çlirimin e vendit. Dhe sot jemi këtu ku jemi. Si është për momentin me virusin, sepse ne pak e kemi këtu edhe distancën sipas rregullave, duhet ti mbajmë ashtu sipas programit që e kemi këtu në Zvicër, por jeta këtu për momentin është e bllokuar akoma. Presim me siguri nga dita e hanqet e ri hapen sipas disa informatave që kemi, të paktën një rifillim i disa, themi ashtu, lokaleve publike, shërbyse qofshin nga ato të cilët flokët në i hekin si që sot ishte të kune. Por, zoti Saim, une, para se Marku i ka disa pyetje, une dhe ta kursej pak për një kohë, roli i mërgjimtarit, tema e dytë ishte, në fakt kjo është tema kryesore mërgjimtari. Mirë po, çdo gjë lidhet me mërgjimtarin, do thotë, si që kemi paraqitën edhe pyetjet aty, roli i mërgjimtarit në shtet ndërtimin, apo roli i mërgjimtarit në pjesëmarrjen e shtet ndërtimit për të cilën e kemi dhënë edhe kontributin gjatë 30 viteve, apo dikush 40. Zoti Saim, çfarë na thuaj rreth kësaj dhe ku gjendet mërgjimtari? Pa ka shumë dhe kjo temë po ndërlidhet me temat paraprake që kemi pas. Ne kemi folur me fakte konkrete dhe me dëshmi që kemi pas. Do thotë format e organizimit mërgatës shqiptare që kanë qenë, do thotë që nga themelimi i shtetit Kosovës dhe deri te me luftën e hapur në Kosovë, do që erdhi deri te liria fundit dhe në shtet ndërtim. Roli i mërgatës shqiptare ka qenë i pazavendësueshëm. Nëse e shoqërojmë edhe në aspektin historik, të dy shtetet janë
themelu falë mërgatës shqiptare. Dhe shteti shqiptar në vitin 1912. Zoti Saim, si e ndin veten për momentin ti, personalisht kur ne çdo ditë dëgjojmë lajme, dëgjojmë ndoshta edhe debate të ndryshme përmes televizioneve atje tek ne në vend, dhe si e ndin ti veten si një mërgjimtar, të themi, ku është përgjegjësia yte që jo vetëm se ytja, po e gjithëve neve, kur dihet se me vite ke kontribuar dhe nuk ke qasje për një ndihmë të vogël si mërgjimtare kom fjalë. Kështu që unë jam kategorik kundër këtyre ndamje, sepse ne jemi një popull, një etni, një këmbë, pavarësisht ku jetojmë. Qoftë edhe në SBA, në Australi, do të jemi të gjithë jemi shqiptar. Prandaj një ndamje të tillë për mua është e papranueshme. Të gjithë ata që në Kosovë mendojnë kështu, edhe që unë mendoj që janë shumë të paktë, disa të ashtu quajtur analistë apo pseudo-gazetarë, të cilët i fryjnë kësajna, ne nuk duhet të merrem me të, sepse faktet janë këtë ndryshe. Cili është ndryshe? Shembull për marr. Vetëm po ti marrim shoqatat në bazë të cilat është organizuar mërgata. Dhe partitë politike, se partitë politike janë të organizuar si shoqata, nuk janë parti politike. Për shembull, Liga Demokratike e Kosovës që funksionon që nga themelimi është si shoqatë demokratisht e një edin. Dhe thot, të gjitha ato që dhe jepin një kontribut jashtëzakonisht të madh, neve dhe si mërgjimtarë direkt e japin. Dhe thot, gjatë pushimeve, gjatë dërgimit tolla, nuk e themi ne, e thojmë ekspert ekonomik që janë në Kosovë, dhe thot janë mbi 1 miliard, ne bisedum ose deri në 3 miliard, mos të merrna unë me këtë çështje sepse nuk jam në lamin ekonomist, po që vinë pikërisht nga mërgata. Prandaj të gjithë ata që mendojnë dhe ta bëjnë këndamje, gabojnë jashtëzakonisht se nuk mbahet këndamje. Ne jemi tham një popull, një etni dhe mërgjimtari, çdo gjë që e ka këtu, çdo gjë që e ka e bëhet në Kosovë. Të gjitha investimet, shembull, unë shkoj një herë në vit. Po. Do thot, unë kam shtëpi atje, kam ndërtuar shtëpinë vetëm për 3 javë në vit. Të gjitha ato investime ne i dërgojmë në Kosovë. Me siguri edhe ato 3 javë nuk janë shtëpi, janë ndoshta 10 ditë dhe organizimi i dasma në për restorane, dhe gjitha ato janë shpenzime para të mërgatës që jesin atje. Prandaj të thush që kontributi i mërgatës të mohohet, unë vetëm ata njerëz që nuk e kanë një vetdije ose e kanë ndonjë agjendë të caktuar që fatkeqësisht në këto momente të vështira që po kalon Kosova ta fush një agjendë të një përçamje mërgatë dhe Kosovë, kjo është e tmerrshme. Prandaj ne si mërgat nuk guxojmë ta lejojmë këta, absolut. Vetëm se unë do të ndëlidhem, më fal që po ndërhyj kështu mirë, po qëllimi është se është edhe për vendasit atje tek ne çdo ditë dëgjojmë debatet, çdo ditë mendojmë mendimet e tyre, çdo ditë mendojmë shikojmë apo i dëgjojmë vendimet e atyre. Mirë po, unë i përshëndes nga zemra gjithë kosovarët, gjithë shqiptarët kudo që janë dhe ju bëj me dije se tani jemi edhe këtu në mërgat, dhe thot edhe mërgjimtari e ka një zë. Prandaj përmes televizionit Syri këtu në Zvicër, do të mundohemi ta sjellim mendimin për kontributin, siç tha edhe zoti Saim Tahiraj, shtetëndërtimi gjithmonë ka filluar nga mërgjimtarët. Prandaj edhe mërgjimtari duhet ta ketë një zë për vendimarrje atje tek ne. Ky është mendimi nëse ka mundësi ta ndërlidhi. Po. Vërejtja ime e madhe është te institucionet e Republikës Kosovës. Kjo është problemi. Po. Sepse ne nuk kemi qasje të duhur në institucionet e Republikës Kosovës. Pika e parë që ne kemi debatuar në emisionet paraprake, votimi. Pse ne duhet të votojmë në atë formë që kemi trashëgimi nga administrata e mikut, aq e komplikuar sa që mërgata është lëvë për kësaj forme të votimit. Kur i kemi ambasadat tona, kemi konzulatat tona, pse mos të organizohet për shembull votimi përmes konzulata dhe ambasada, sikur e kanë në shtete tjera të rajonit, Maqedonia, nëse s'gaboj Kroacia, dhe të gjitha e kanë në këtë formë. Kjo është vërejtja ime. Masandej, përfaqësimi i mërgatës në institucione duhet të jetë. Pse mos i kemi edhe ne spaku vendet e rezervuara, sikur i kanë serbët, çfarë kanë dhënë kontribut më tepër serbët për shtetësinë e Kosovës sa mërgata. Ti kemi vendet e rezervuara në Parlamentin e Kosovës. Shumë e vërtetë. Këtë e komë në vërejtje, sepse ato të tjerat janë në përmut parancishme. Faleminderit dhe më mërmendja se ndoshta edhe tek ne atje na shqetësojnë dhe këtë porosi zotit Saim Tahiraj e marrin poshtu. Mark vetëm se edhe një pyetje kërkojnë ndjes. Zoti Beqir, çka mendoni ju rreth kësaj çka tha zoti Saim Tahiraj? Po kjo për drejtën e votimit mërgjimtore, kjo
është një, si të thush, një dëm që i bëhet krejt votimit në Kosovë. Do të mërgjimtari me një fjalë është i anashkaluar, apo? I privuar nga e drejta e votimit që i garantohet me kushtetutë. Unë po lidhna me pyetjen të që e bëre që roli i mërgatës roli i mërgjimtar në shtetërtimin e vendit. Besoj që na e dim gjithë që domethënë krejt gjithë rilindasit tonë kanë qenë mërgat, ngurbet. Edhe vetë Skënderbeu ka nga jo nga Shqipëria, ka nga jashtë. E gjatë viteve të 80-ta dihet që një pjesë e kanë qenë aktivistë që gjithë kohën mundin ja kanë kushtu Kosovës. Që bile sot e keme edhe Bjefjolla Kadrizekën sot e ka 67 vjetorin e linjës, që ka qenë edhe mërgjimtar. Pa Delvata gjithashtu që sot i ka 30 vjetë që është ndonë nga neja, edhe që gjithë jetën ja kanë kushtu Kosovës. Kërkuj tjetë Kosovës, atë dhëtë. E kështë që edhe në aspektin financiar, në aspektin moral, gjithë të llojet që ku kanë posë si gurbeqartë nuk kanë kursi. Në aspektin financiar në edhim qysh e kanë mojtë edhe në rezistencën përçësore, luftën, çlirimtare të që kësë është financu kryesisht nga gurbeqartë. Edhe sot mërgata nuk është tuke ngurru, e ka qelë kuletën me gjithë vështërsi që i kemi na këtu me pandemin. E dhimbjet që ka Kosova gjithër janë të reflektumet në zemrat tona, edhe nuk mundet mërgata për reagu. Aspektin pozitiv. Cili është reagimi juaj? Çka mendoni? Po, reagimi ynë edhe i gjithë mërgatës, unë e kisha me shtu këtu që është interesant që bjefjolla reagimi pozitiv që e ndjen shqetësimin për atë dheon, nuk kanë zhvesh të gjeneratët e tona që jemi të vjetra, që me thonë më herët që kemi orë, edhe të tri që kanë orë më herët. Po është interesant edhe fëmija që kanë lindë këto, shqetësimin, shtëndërtimin, ose ma mirë me thonë, mos shtëndërtimi, i shqetësën përgjithsisht edhe këto gjeneratët që kanë lindë këto, jo veç na që kemi lindë atje. Është interesante dhe me thonën kjo bortje e traditës adëtore të gjithë mërgjimtarët. Ndërsa një pjesë dhe nuk dinë mirë me folë shqip, po kur vjen puna Kosovës e ka ndjenjen e atë dëshrisë. Dashuria është e njëjtë. Dashuria është e njëjtë, edhe është domethënë ndjen mirë kur ishte edhe të trit që kanë lindë këtu. Mark, urdo. Do të ndërlidhem pak me këtë temën e mërgjimtarit dhe diasporës me Kosovën. Mirë po, pyetja ime është për të dytë, siç të dytë vjen nga partitë politike, e partitë e juaja politike, do të thotë lëvizja vetëvendosje edhe LDK-ja, sa ju japin hapësirë atyne që kanë lindë, janë shkollu dhe janë profilizuar në Zvicër ose në Gjermani, ose në përëndim, sa kanë hapësirë ata mbrana partive të juaja. Ose që ju një përfaqësues dy partive, cilat tash vetëvendosja ka për momentin mbështetur bashkë me LDK-n, mirë po LDK ka qenë më herët dhe sa ekspert, sepse kemi ekspert fusha të ndryshme këtu, janë pjesë e institucionet të Kosovës që kanë përfunduar shkollën ose kanë magjistru, doktoru, shkencat ekonomike, në shkencat ndryshme, sa janë afër partive të juaja. Këta ekspert. Jo nga vetëvendosja. Po, dëshiroj të them që vetëvendosjet ju kanë bashku shumë tri, që përkundër obligimeve që i kanë ndaj punës, gjenë kohë, hapësirë, energji që të kontribuojnë për Kosovë. Edhe të thëmë drejtën mesin tonë gjenë architekt, gjenë mjek, gjenë gjitha strukturat, po gjenë edhe punëtorë tjeshtë. Është shumë e vërtet, por pyetja ime është kështu pak më konkrete, sa kanë hapësirë ata mbrana vetëvendosjes ose në shembull ne kemi ekspert të ekonomisë që ka nevojë në Kosovë. A ka ofru lëvizja vetëvendosje si pjesë e qeverisë në institucionin në ekspert shqiptar mbrana qeverisë aktuale? Unë nuk kam informata, por nëse ju si pjesë e vetëvendosjes keni. Se është profilizim, tu kemi partitë e profilizuara, për shembull, lëvizja vetëvendosje është e afërt me Partinë Socialiste, që është krejt normale. Pastaj LDK është me Partinë Popullore, që është krejt normale. Mirë po, përvojat e këtyre njerëzve tonë që jetojnë këtu,
si i shohin partitë e juja ose institucionet tona në Kosovë? Të drejtën komunikimi me ministrat, me qeverin, dhe me thonë intern, është bukur i madh. Sa i përket asaj që të shkojnë, mas pore fillimisht ka posë një kohë shkurtër e qeveri shkurti që ka qenë, nuk ka posë ku tamam edhe të konsolidohet, ndërso hapësira për me që mendimin, për me dhonë mendimin është shumë e madhe. Dhe me dhonë i bortim idetë edhe përvojën për mes komunikimit vazhdueshëm, qoftë me vetëvendosin, qoftë me ministrat e vetë kriministë. Dhe me dhonë i bortim ato ide që një pjesë edhe janë pranu, që edhe dhe me dhonë janë pranu si drejta, ndërsa sa i përket tash ai për Ministrinë e Diasporës është vendosur vetëm një vojës që ka kontribu shumë në aspektin e votës diasporës, që ka qenë aktive shumë në mbrojtjen e votës diasporës, e tash është vendosur si zëvendës ministër. Une vetëm se një informim për 10 teleshikuesit ata cilët të ndeqin, lirisht mund të bëjnë pyetje. Ne do të marrim disa, jemi bindur, që do t'i lexojmë edhe pyetjet tuaja, sepse edhe ju jeni pjesë e mërgatës, prandaj edhe, po që se nuk jeni këtu në televizion, ju jeni zbashku me ne. Unë kom një pyetje këtu nga Enver Hoxha, e cili pyet, thot, për Valon Sylën, i cili e qunë mërgatën si një mërgjimtar të anashkaluar. Zoti Saim. Me siguri e keni dëgjuar edhe ju këtë... E kam dëgjuar dhe ka pas reagimi jashtëzakonisht tashpër apo ndaj kësaj deklarate të papërgjithshëm. Unë thjesht mendoj nuk ja vlen të merrem me kategorinë njerëzish. Sepse vetëm se mendimi jam është në nivel shumë i ulët se s'ja vlen më marr metafora hiç. Sepse ta kritikojsh do të thotë ta nënçmosh me kodën në këtë formë, unë po them vetëm një njeri pa ndërgjegjshëm e bën këtë. Dhe njëri që ndoshta ka mungesë informacione që e bën. Desha të ndërlidhem se edhe të pyetja e shumë rëndësi që e boni Marku. Të gjitha partitë politike që janë në Kosovë, ajo që tha Marku vlen për të dëshiruar, shumë pak ka. Megjithatë që Liga Demokratike ka shumë kuadra që janë shkolluar jashtë, do të kanë doktoruar jashtë, ty llogaritë këtë zëvendës kryeministin Abdullah Hoxha në Bielstrasse Asmanin, por lënë sepse në vesën e Zvicrës sa ka, të gjitha lëmime na jemi dëshmitar sa vlen për të dëshiruar kjo. Megjithatë edhe ekonomia e Kosovës edhe vendi me jap shërbut gjithë ato kur është dimë standardin ekonomistë me tarnat e Zvicrës dhe atje është pak në diskrepancë, por unë personalisht jam mjetar që këto kuadra ta bartin këtë logjik të qeverisjes në Kosovë që i duhet Kosovës. Po këto është profilizimi partive dhe profilizimi partive ka nevojë në Kosovë të ndodhë. Ka nevojë të ndodhë, nëse ne sot votojmë në Kosovë, fatkesisht, për jap edhe një koment shkurt këtu, ne sot votojmë më shumë për liderën se sa për projekte në partive politike. Ne nuk kemi profilizim, themi, votojmë partinë popullore, që është LDK-ja, është pjesë e EPP-t, ose partinë vetëvendosje që është e afër me partinë socialiste, nëse jam gabim mund edhe më thoni se s'është ashtu, mirë, po çështja është kur këto dy parti ose edhe parti tjera do të na bëjnë e diasporën një me krenar. Unë them, do të bëjmë me krenar kur institucionet e Kosovës marrin në vendim që ne të kemi 11 deputet rezervuar nga diaspora, sikur i kanë kroatët, sikur i ka Izraeli, sikur i kanë disa vende që kanë diasporë të fuqishme. Ne jo që na muhohet e drejta e votës, për mua është muhimi i drejtës nëse duhet të dimush 10 dokumentat unimikut për me votu kur kam ambasadën. Ne si diasporë jemi diskriminuar në gjitha pikpamjesh, për gjitha partive. Cili është momenti kur ne do të jemi krenar dhe themi, okay, ne jetojmë në Zvicër, punojmë në Zvicër, kemi në shtetësi zvitrane, kemi marrë një profilizim politik, kemi marrë një kulturë politike, kemi arrit një nivel ekonomik, dhe tani ne kemi nevojë të ndihmojmë Kosovës. Nuk ndihmohet Kosova me 1.000 euro. Nuk ndihmohet Kosova me dhurata, por me projekte. E projektet ne mund t'i realizojmë vetëm në bashkëpunim qeveria e Kosovës me diasporën. Te profilizimi i partive politike, unë mendoj që Liga Demokratike është e profilizuar, është edhe antare e partive popullore, sepse nëse nuk është e profilizuar, s'ka pas mundësi të jetë antare e partive popullore, do thotë, e para. E dyta,
unë s'pako konsideroj vetën në nivel i ullë, që unë jam antar i kryqësisë i në ndegë, të Velisaut, që në kantonin e Lucenit, që këta me këtë përgjegje është pak problem. Mirë po, ne në padet kanaleve partijake tona, ne jemi duke bërë presion ka kohët që kjo të ndodhë. Që kjo të ndodhë. Dhe të truri. E din që krejt bota e blenë trurin. Trurin shqiptarët e kanë. Fatkesisht janë duke humbur trurin. Dhe të edhe ato pak kuadra që kemi në Kosovë, është të i marë. Mjekësin të marë. Për shembull mjekët Gjermania sa kemi që kanë shkuar. Këtu është problemi asaj. Prandaj, po tonë të profilizimi, unë mendoj që e vetëmi është Partia Demokratike që e ka profilizimin e qartë. Shembull, Partia Demokratike thotë me qendrës djathtë dhe merr pjesë në Internacionalin Socialiste, që nuk përputhet absolut. Edhe vetëvendosja është përcaktuar të jetë e qendrës së nëse s'gaboj kështu është e përcaktuar. Bile këtu e patëm edhe problemin e gjithë këtij koalicioni deri sot që nuk u përputhshin programet deri. Do të vim te koalicioni, aty do të flasim. Jam i bindur. Zoti Beqa, vetëm ndeshta ta dëgjoj edhe mendimin tuaj. Çfarë mendoni për këtë idenë që ndoshta edhe diaspora të ketë vendet e rezervuar sikur kanë krahët dhe popull tjerë? Ndoshta sepse ka një përkrahje të madhe vetëvendosja edhe nga diaspora. Sigurisht, edhe në fushatën parazgjedhore, po edhe sot vetëvendosja ka ngullë që fillimisht i garantohet marrëgatës e drejta e votës që garantohet me kushtetutë. Në realisht me ato formular që i mushmi, domethënë e di vetë për zgjedhjet e 6 shtetorit me aplikacione, domethënë ka qenë një derdhje energjisë e jashtëzakonshme për mërgjimtarin, edhe në fund vota supranante. Domethënë prej 9.000 flet aplikimeve që janë bërë, që janë pranë kanë shku 5.000 vota. Unë besoj që një dëshmitar sa energjia është delë për me mujtën me shku vota që aty. E në vend që mu është një thjeshtësi e madhe edhe shumica e në shpatë pavlefshme për shkak se nuk kanë ditë me mush, kanë ditë me mush, po domethënë në aq e komplikuar që realisht të pamundson votimin. Kjo për vendosjen e akonën edhe program i që të realizohet e drejta e mërgatës me votuan që shumë shtete që e kanë tek ambasadat konsulatat tona që jemi. Atëherë, faleminderit, nuk di sa ju përgjigjet tani. Jo, po të një plotësim. Shiqo, problemi është edhe të një mërgata pak. Sepse shembull ta marrim nesër merret vendim që ne ti kemi 10 përfaqësues. Si do t'i bëjmë ata? Sepse ne jemi të organizuar, unë mendoj gabimisht. Definitiv. Se partitë politike, a do të pajtohem ne, shembull, të gjithë partitë spektri politik që veprojmë në Zvicër, a do të pajtohem me kandidatuara që të qesim. Prandaj unë mendoj që ka arkuar edhe mërgata që të mendojmë për një organizim tjetër politik. Jo, se po më duket vetëm jemi komuniteti ne që jemi të organizuar në bazë partive politike dhe shoqata. Se mos jemi në bazë të lobëve ose komuniteteve që i kanë popull tjerë. Thotë, unë mendoj që ne si mërgat tu kemi stagnuar. Mendimi jam është. Prandaj që të kalojmë sidomos në këtë pyetjen e tretë, do të ta marr një mendim nga ju të dytë. Do të mërgjimtarët duhet të jenë patjetër të kenë një qasje në parlamentin e vendit atje, që edhe këta ta kenë një zë të tyre, apo çka mendoni për këtë? Po pse jo? Edhe pse nuk është bë deri tash. Pse anashkalohet mërgata? Këtë pyetje e bën edhe një tjetër midje se vinë shumë pyetje, ne do të shkojmë me rend për gjithë të jeni të bindur. I vetmi përfaqësuesi i mërgatës mund të jetë zëri i mërgatës, sepse ai din problemet tona këtu. Nuk mund të përfaqëson mërgatën një deputet i Kosovës sepse nuk i di problemet tona. Pse nuk ka ndodhur? Unë mendoj që është edhe me fajin tonë. Prapë po them. Sepse organizimi janë, thash, mbetet shumë për të dëshiruar. Nuk duhet ne më mërgata të jetë organizuar në baza partijake. Vetëm se një moment, vetëm se shumë e vend. Do thotë ju jeni mendimit se ministri i diasporës nuk duhet të jetë nga vendi atje, po duhet të jetë nga diaspora. Plotësisht pajtona. Edhe plus asaj, edhe emri nuk e kemi shqip, sepse diaspora nuk e fjalë shqipe. Po, pse mos jetë ministria e mërgatës, po ministria e diasporës. Sepse s'paku gjua. Jo, s'paku bile gjua të respektohet në institucione përkatëse. E kemi obligim kushtetues të respektuar. Zoti Beqir, ju çka mendoni rreth kësaj?
Po shiko, ligja vendose kur I ka nxjerr kandidatët ka pas një, që më thonë, një kërkesë që të gjithë ata të cilët janë të interesuar që të kandidojnë, edhe bie fjola për mërgjimtarëve disa janë, bie fjola Dritën Toli ka qenë kandidat, që është nga Mërgata, mirë po, domethënë është lehtë me thonën e di, por ka njëherë bie fjola na gjithë kemi obligime, jemi të punu. Bie fjola nëse bon është deputet, do të më përgjigj edhe obligimeve që kishte deputet. Edhe kjo është një problem, bie fjola që na me rrugën që e marr ai që do të bëhet deputet, me rrugën që e merr në Kuvendin e Kosovës, bie fjola këtu, pastaj duhet me lëshu zvic, se së njëtan, dhe janë edhe këto probleme që objektivisht të ne për shembull të them të vetëndosje ka pas një kërkesë që edhe na ti çojmë emrat. Kush do nga Mërgata. Problemi është që kjo. Po mirë zgjidhja, çka mendoni, cili është zgjidhja pra? Zgjidhja do të sipas mendimit të drejtuj. Apo mendimit vetëndosje. Zgjidhja mbi të gjitha është pse ju të ketë kandidat fillimisht, megjithatë mbi të gjitha është që preokupimi I qeverisë që është në Kosovë mos ta ndojmë Mërgatën nga Kosova. Po tjetë një tërsi. Si gjysma e Kosovës. Si duhet tjetë bashkë. Një Kosovë e plot gjendet Mërgatë. Aq më tepër me kapacitet financiar që është shumë e madhe, me kapacitete intelektuale, me përvojën e punës, se që tash kanë bën përvojë shumë edhe kodrat e ndryshme edhe ata që s'kan krijuar shkollë, por kanë bërë përvojë në punë, domethënë ka një kapacitet të jashtëzakonshëm që nuk është vetëm të prezentimin, edhe ajo duhet, jam dakord, po mbi të gjitha qeveria të ketë një orientim që Mërgata të jetë pjesë e Kosovës. Atëre, një propozim konkret, a keni propozim konkret? Sepse ndoshta edhe ata, mëse nga Mërgata nuk ka kërkesa, edhe ata e bëjnë zgjidhjen sipas formëve të tyre. Jo, kërkesat e Mërgatës janë bukur shumë të mëdha, bie fjola fillimisht një herë po ta shikosh arsimin shqip që është në diasporë, është domethënë janë keq ata njerëz që gjatë mund të bojnë, nuk gjejnë përkroje për qeverisë. Është domethënë e para që kjo, e dyta e përmendëm çfarë jetë dinamike kanë mërgjimtarët, një televizion që është RDK-ja nuk gjen hapësirë që mi shiku këta njerëz si jetojnë, çfarë probleme kanë, çfarë preokupime. E treta që ma e vështira bie fjola, gjithë mërgjimtarët kur shkojnë atje kemi pas problemet thjesht administrative për një letër që është për shembull dikush administrator që mundet me kry këtë mirë për të na nuk pëdim bie fjola kur po shkojmë, ti lip unë ta kry ti lipi një shumë caktuar, domethënë më ta komplikoj jetën. E mbi gjitha bie fjola përvoja, eksperienca. Apo propozime konkrete nuk ka. Përvoja, eksperienca, angazhimi I Mërgatës për me investu në Kosovë, është gjetë me një muri. Është ndodhë para një muri që fillimisht ka desh mja mujgjepin. Ati, pastaj me mujt me dëpërtu. E kjo dhe me thonë në bie fjola për neve që jemi këtu, e në gjallë reakcionin e oshpër. Se si mi pësu bie fjola për diçka tjesh që është. Mu gjetë para një muri që pa e kalu aton, mja mu gjepin financa, të sën hecë. Do të thotë me një fjalë nuk funksionon atje. Nuk funksionon, s'ka hapësirë për Mërgatë. Vetëm se që ta përmbyllim edhe këtë temë, megjithëse kjo temë ka një hapësirë shumë gjanë, mirë po vetëm se mendimi juaj konkret. Cili është ai që mërgjimtari duhet apo ta ketë zërin e tij edhe në vend atje. Cila do të jetë zgjidhja? Propozimi im është që Saim. Mërgjimtarët spari duhet të jenë të organizuar në një kopoll, një ombrell. Në një ombrell, të gjitha partit politike, shoqata të jenë në një ombrell. Kjo është fatkeqësia ime të parcializuar dhe secila e bën agjendën e partive të saktuar politike. Dhe nuk merrem me vetveten këtu ne. E para, e dyta, jemi shumë pak të organizuar në partit politike zvicrane. Që ne duhet të jemi prezent që arsimin siç e thotë që është e drejtë edhe Janja, mësimi plotësues, ta kërkojmë nga shteti zvicran që këtu ne duhet të shqyrtojmë edhe gabimet tona që ne I kemi këto dhe defektet tona. Është
organizimin e parti politike, unë mendoj që i takon skalumës. Vetëm të popujt mos ta quaj të mbrapa metën, po që nuk kanë do një nivel ta quaj është politik, janë të organizuar në parti politike në Margat. Do thot me një fjalë, sipas propozimit që ti të gjithë, ose ta quajmë komuniteti shqiptar, ose lobi shqiptar, formën të modalitetin, kur jemi të gjithë të bashkuar, të organizuar, dhe kërkesat tona të artikulojnë përmes një zëri, sepse vetë vendosja shembull e artikulon në formën e vet. Unë LDK në formën e vet. Partia Demokratike në formën e shqiptarët, të gjitha artikulojnë kërkesat në formën e vet që i kanë. Unë mendoj që për ne mërgjimtarët është e dëmshme. Atëre do thot me një fjalë, ata nuk kanë faj atje, po kemi faj ne. Jo, kanë faj edhe ata, bashkarisht se ne jemi një tërësi. Sepse ata e shfrytëzojnë këtë organizim tanin, e shfrytëzojnë vetëm kur vjen koha e votave, vinë na shiqojnë. Na vizitojmë dhe kur posa të kryjnë votat mo, 4 vjetë të asa nuk merret kush me neve. A mund mos t'i pranojmë edhe ne ata? Po, mund t'i pranojmë, po, e që bën ata, s'po e du t'jemi të organizum, thash. S'po e ne du t'jemi të organizum, të asim me në zonë. Do t'a japë edhe një koment rreth kësaj, unë mendoj që faji është dy anshëm, edhe faji jonë se s'jemi të organizum është sa duhet, mirë po faji kryesor për mu, përgjithsisht e mon institucioni. Ne nuk jemi institucion, ne jemi individ që në shpërnda, për nevojat tona ekonomike këna orto dhe për nevojat ndryshme, dikush edhe për nevoja politike, për me shpëtu jetën e ti. Mirë po, ne duhet, unë pajtojmë plotësisht me ju Saim, se ne duhet të organizohemi si diaspor, mbi nivellet partijake, mbi çdo nivel, çdo partije. Partit ne na shfrytëzojnë për interesat e veta, jo për interesin e Kosovës. Nuk mendoj që një parti vjen dhe thot, hajde ju votoni që për shembull një kandidat i Partisë Demokracione për marr unë kështu vjen dhe thot votoni për vetëvendosjen se ka projektin ose ka sistemin social të mirë ose LDK-n që ka marrëdhënie ndërkombëtare të mira. Por secili vjen në na thot vetëm për veten, thot unë jam më i miri. Prandaj kemi ardhur në këtë momentin kur ne si diaspor duhet mobilizohemi të gjithë, bashkohemi të gjithë dhe t'ju thomi të gjithë se jeni të mirë dhe të gjithë t'ju thomi se jeni të këqij. Ne kemi nevojë për Kosovën sepse e kemi dikun 50% popullsisë Kosovës jashtë Kosovës. Dhe vetëm si bashkësi, si Kosovë dhe diaspor bashkë, unë për atë pyeta tash ka mundësi të kemi 11 vende të rezervuara, sepse kemi 11 shtete ku jetojnë shumë shqiptar, dhe nga secili shtet me siguri se do të gjejë një djalë ose një vajzë që do të kandidonte, do të fitonte edhe në perëndim dhe do ta përfaqësonte një parti, sepse partitë politike kanë këto njerëz të vet, dhe secila parti të vendosë 2 kandidatë që mund të fitonin. Faleminderit shumë që t'i kthehemi do të pyetja e parë e cila ishte roli i mërgjimtarit. Më mërminja t'ja japë më ashtu një përfundim do të bashkëpunimi i vendorëve atje tek ne edhe i mërgatës nuk është askund. Do të ne mërgjimtarët përdoremi një farforme vetëm se për shërbimet e tyre, apo? Për vota, thjesht. Për vota. Edhe kur të ka nevojë Zoti Beqiri, ju çka mendoni? Edhe për financim. Kjo ka qenë kështu, jam plotësisht dakord, ka qenë kështu, po bje fjala programi që ka qenë i vetëvendosjes edhe i zotit Kurti, ka qenë një, edhe beson, sinqerisht beson këtë projektin e tij që Kosova dhe Margota të jenë një. Unë falenderoj, do thot kjo ishte do thot teleshikues kalojmë nga pyetja e parë në dytën, pra urdhno zoti që Kosova dhe Margota të janë një, edhe ashtu duhet, edhe ashtu jemi, se edhe këto barierat që i përmend aportet që i kanë vendosur qeveritarët në Kosovë deri tash, Margota nuk kanë ol. Atë domethënë ka shpërthy. Edhe ashtu domethënë duke jam mush gjepat njerëzve, nuk është nol. Se kemi shumë firma këto mërgjimtar që kanë hapur edhe filialet e veta në Kosovë që punojnë, po programi tash që është i lëvizjes vendosjes është që të hapen rrugët në bashkëpunim, një unitet i përbashkët, se edhe ashtu jemi. Që Margota ta ketë hapësirën e plot në ndërtimin edhe zhvillimin e shtetit. Do thot vetëvendosja e ka një program për Margatën. Po e ka edhe ka mgull vazhdimisht që Margotës t'i hapën dyert, qoftë te e drejta themelore e para që i garanton ligji,
që të votoj në për ambasadat e konzulatat të Kosovës që janë, po edhe që nollet korupcionit, nollet birokracia edhe të ndërtojmë një shtet të së drejtës ku ligji është mbi të gjitha, edhe që administratorët që punojnë, që shteti që është shërbim qytetarëve dhe përgatës. Pajtoam. Zoti Beqir, do të thotë ju në fillim thatë që keni qenë në fillim antari LPK-s dhe këtu një shkrim vjen nga Ismet Mjaki, thotë me ato që ishte do thotë në vitet më hershme në LPK dhe tash është në vetëvendosje. A është e njëjta ideologji pyet e LPK-s me vetëvendosjen tani? Do thotë është nga Ismet Mjaku. A ju përshëndet Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për Ismetit. Shikoja, do me thonë në vetëvendosje i ka që dhe thonë nuk ka zbulu kur gjë të req, për të Albini i ka marë atë traditën më të mirë të rilindjes së kombëtare. Po i ka marë edhe gjitha lëvizjet që kanë qenë me hershme për qërim. Edhe të LPK-s, po edhe të Demdemoqit, po edhe kisha me thonë edhe të lëvizjes paqësore, është mundu mi integru gjitha me një program që i bashkon gjithë rreth një shtetit të së drejtës, një shtet i cili është në shërbim qytetarit, një shtet që është për një drejtësi sociale, edhe për një shtet, tamam shtet. Në këtë kuptim, kisha me thonë që vetëvendosja nuk është duke i përfshive që ato të mojtat që janë, po bukur shumë edhe shtresat e djotë, që janë të ju bashkangjit vetëvendosje. Janë të ju bashkangjit vetëvendosje, se problemi është që i disa partive në Kosovë që janë, i thënë vetin në djotë, por realisht e kanë sistemin e punës të ploshkës. Dhe nuk kanë realisht asë konceptit të djotës nuk i njohin. Po konceptin e djotë e kanë kopë që tonë, edhe do me thonën me dy fije menqë, me thonë, se këshirin me lezu atë shkak përfshinë, se edhe djotë në kupton një shtet ligjor, një shtet ku nuk i drejt që ja garanton ligji kushtetuta dhe të më respektu. E këtu të nebje fjolla thonë një pjesë e partive që jemi djotë, për në fakt zhvillojnë politikë baraktore, feudalizmit, para 200 vjetë. Faleminderit. Unë më falë, Mark, unë kërkoj ndjes, sepse ka shumë pyetje cilët vinë nga teleshikuesit, sidomos Ismet Mjakën e përshëndesim dhe uroj që edhe ai tjetë në një nga emisionet tek ne. Tani unë kam një pyetje për zotin Saim Tahiraj, i cili vjen nga Blerim Voli. Pyetja për Saim Tahiraj është: sa është e drejtë që me 20.000 vota të bëhet kryeministër Hoti e vjosa me 170.000 tepër ajo, çka mendon ti për këtë? Shqo, këtu pak është duku spekuluar, sepse votat nuk i merr individi, ka rëndësi, zakonisht, ka rëndësi, por i merr partia. Sepse kur garon një parti politike, garon me një projekt, me një program, dhe Lija Demokratike, pak ndërlidhna me këta, se Lija Demokratike ka një program të qartë që nga themelimi i saj. E ka një orientim përpërndimor, dhe kur nuk ndodhë dhe të thotë që nga të rohet programi Lijës Demokratike me një program tjetër që është i majtë apo jo. Dhe ka të qartë orientimin e saj përpërndimor dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe parti e qendrës së djathtë. Prandaj, në lëvizjen vetëvendosje, nuk mund të thush ti Partia Demokratike është partia e djathtë, kur pjesa dërmuese e saj kanë qenë të LPK-s dhe sot nga LPK kanë kaluar në lëvizjet vetëvendosje, sepse i ka lirë ideologjia. Kanë shku që kanë gjetë ideologjinë për bashkë njëjtë kanë gjetë. Është vazhdimsi, dhe sa Lija Demokratike, është e natyrshme sikur shembull nga Partia Shqiptare Demokratiane, ose nga Balli Kombëtar, ose nga NDSH-ja, të kalojnë në Lijën Demokratike është këtë natyrshme. Sepse janë dy ideologji me orientime të qendrës djathtë dhe të djathtës, shembull në Ballin Kombëtar. Shembull, te Vjosa Asmani. Vjosa Asmani ka garuar si kandidat e Lijës Demokratike të Kosovës. Në formullojnë kur ne kemi votuar. S'pari votohet partia politike.
e shkruaj unë, në se nëse nuk e bëj, Shumë e qartë. nuk e le bëj, LDK-ja, atëherë, dhe Vjosa Osmani, do të thotë, Liga Demokratike në ato zgjedhje ka dalë si humse me një përqindje shumë minimal, s'ka rëndësi, ka dalë si humse. Do të thotë në momentin Vjosa Osmani është askund. E para, e dyta, një sqarim shumë thjesht. E dyta, qëndrimi i Vjosa Osmanit ka qenë i prerë. Nuk është që se Vjosa Osmani nuk është kandidu prap, po ka qenë i prerë. Jo sepse nuk du koalicion me partitë tjera, shembull me aleancën dhe me nismën tani që po pretendohet më bë. Kjo është dhe ajo është propozimi i kryesisë së partisë, janë organet e partisë që e propozojnë kandidatin. Këtu nuk është pyetje vota, se ministri nuk garon. Ministri nuk garon se tjetri nuk garojnë me vota, nuk zgjen me vota. Çka mendon ti për këtë marrë? Tani problemi është derisa kandidatja për kryeministër nuk dëshiron të jetë kryeministër, partia politike që jepet mandati nuk mund të jetë pengë një individi. Do cakton mandatin e dytë dhe kjo është vendim unanim. Ka pasur mendime të ndryshme në kryesi, por është vendim unanim i kryesisë dhe i Këshillit Përgjithshëm me 2 vota kundaj që të jetë Adllahoti. Kjo është. Do thotë ju mendimi yt personal është edhe mendimi i LDK-s, pavarësisht se i ka marrë 170.000 vota, kjo me 20.000 Adllahoti mund të bëhet kryeministër. Absolut s'ka lidhje, sepse është që zgjedhjet kanë përfundu. Kandidatja jonë për kryeministër do thotë Liga Demokratike i ka humbur ato vota. Ato zgjedhje. Dhe Vjosa Osmani sot është kryetare e parlamentit. Faleminderit. Dhe kjo është problemi. Dhe plus asaj, duke ashtu se Vjosa Osmani nuk pranon të jetë kandidate, e ka thënë publikisht në disa intervista, nuk pranoj që unë të jem kandidate në një qeveri me aleancën dhe nismën. Do thotë është tërheqje e sajna dhe është normal që partia kandidat. Do të themi më vonë me siguri aty, do thotë unë du ta shfrytëzoj kohën që të mundemi sa më shumë në ato përgjigjet më të shkurta. Pak më herët zoti Beqir, pak më herët edhe zoti Saim tha, po unë kisha edhe një pyetje nga Ismet Mjaku, a është ideologjia e njëjtë nga LPK-ja tani në vetëvendosje? Mendimi juaj personal. Mendimi im personal duket edhe thash, domethënë e ka shprehë edhe Albin Kurti dhe shifet edhe programi i vetëvendosjes, nuk është i njëjtë. I ka marrë do thotë nuk është ideologjia e njëjtë. I ka marrë, që me thonë, ato parimet më të mira, qysh lëvizjes trilindjes së kombëtare, i ka marrë gjitha pastaj ato që janë virtytet e lëvizjeve tona shërimtare. Është më ndryshe. Është më ndryshe, nuk është i njëjtë. Megjithatë, edhe LPK-ja ka pasur drejtësi sociale, e ka pasur programin e saj. Kështu që duhet bëhet dallim mes ideologjia dhe programa. Programet ndryshojnë. Ideologjia, si pikëqëllim, orientim, është ideologjia mbetet. Liga Demokratike ka evoluar me programin e saj sepse partitë politike normal evoluojnë në çdo mandat duhet me nxjerr programe dhe projekte të reja. Është normale krejtësisht ajo. Po thosh se vetëvendosja ka marrë nga politika paqësorë, ajo nuk përkon me realitetin sepse janë 2 botkuptime krejtësisht tjera. Diçka tjetër është harmonizimi i 2 programeve për qeverisë, diçka tjetër. Kur me pa nga ajo. Zoti Saim Tahiraj, unë më fal që po ndërhyje mirë, po do thotë nga shkrimet e shumta një pyetje vjen nga Enver Hoxha, po thotë kisha pas dëshirë me pyet sa është demokratike një deputete nga radhët e LDK-s vajza e adhetarit Jusuf Gërvalla të ngrihet zhak në për korridor e të mos lejohet të marrë pjesë në një kuvent të LDK-s. Pyetja e dytë, si mundet Mërgata me mendu kur qesin haraç për me mujt me punu. Do thotë është haraçi edhe do thotë për mërgjimtaren, sidomos pjesa e parë, vajza e adhetarit Jusuf Gërvalla, do thotë është ngre zhag. Një mërgjimtare, do thotë një mërgjimtare apo një mërgjimtar nuk ka drejt atje. Sa është kjo e drejta e LDK-s? Unë kam qenë pjesa ati kuvendi në Zvicër. Po, ka qenë në televizion juve. I njëti kuvend është majtë edhe në Gjermani, në Zvicër, që nuk është pranun nga organet nga kryesia qendrore. Pavarësisht saj, sepse në Ligën Demokratike mendimi dhe kritika është vlerë. Pavarësisht saj ne të edhim, ka qenë atje, ne kemi mbrojt atë kuvend dhe deri në momentin e fundit, neve sepse ka qenë zgjedhja më demokratike atij kuvendi shtat, kur është zgjedhur Shefqet Diprani.
ka qenë me 4 kandidat, do thotë ku e votu për ta, dhe o zgjedh, dhe ne kemi mbrojt atë votë. Kështu që të dy kuvendet nuk janë pranuar prej kryesisë qendrore. Janë shpallë jo legjitime dhe kanë thonë muri përsërit. Ne kemi shkuar, unë s'kam shkuar do thotë, por kanë shkuar delegat nga Zvicra dhe nuk i kanë pranuar. I din qëndrimet e mia në atë kohë, unë kam reaguar publikisht, që më pajtu absolut. Është një sjellje jashtëzakonisht e pahishme në atë kohë, duke ditë kontributin e Donika Grevallës që ka dhënë, jo vetëm që është e bija i Grevallës, por ka qenë një ndër aktivistët zëri diasporës. Ka qenë atë kohë dhe ka qenë jo vetëm zëri i diasporës, por ka qenë në ballafaqim me kryeministin e Serbisë, presidentin ka qenë atë kohë, cili ka qenë atë kohë, ka qenë që ka bombarduar atë kohë, do të ka qenë vlerë. Ajo absolut është e papranueshme. Këtë ne e kemi kritikuar edhe si kryesia e degës së Zvicrës, edhe kryesia e degës, po edhe personalisht e kam kritikuar këtë sjellje të asaj çështje. Absolut. Do të thotë edhe e dyta cila ishte e dyta? Edhe e dyta ishte për të investuar në Kosovë, për të investuar, pajtohen plotësisht, se ka ne e tham, jemi të gjithë në mendimi pavarësisht partive politike, sepse strukturat mafioze që kanë qenë të instaluar në jo të gjithë, por pjesa dërmuese kanë qitë rash. Ose në dogan, shembull me sigurimet e kera, ose tjera investime kanë shkuar, firma nga Mërgata kanë shkuar, ato të gjitha ne janë elemente që ne duhet të kritikojmë. E para. E dyta, të programet neve në teori kemi të gjitha të mira për Mërgatën. Po kur vjen pyetjen në praktikë apo zbatohen. E njëjtën gjë shembull edhe kryeministin detyrë, programe ka pas fantastike. Po në praktikë diçka tjetër po ndodhin. Urojmë që të ndodhen mirë. Kjo është problemi, po vjen në praktikë diçka tjetër. Nga Ibrahim Budakova ju pyet do thotë ju përshëndet të gjithë dhe një pyetje për Beqin, nëse ka mundësi si do të pajtohet votuesi i vetvendosjes nëse ndodh që qeveria e re pa fituesin e zgjedhjeve të 6 shtetorit, të vazhdohet matutje. Faleminderit për Ibrahimit, po shiko këto tash po dolme tek kjo tema që edhe unë përshkoj sipas pyetjeve që po vinë. Po është, domethënë gjykata kushtetuese në 2014 jemi këtë e një dëshmitar. Nuk është moti, jemi krejt më kemi një mua, kanë nxjerrë një qëndrimi që nuk mund krijohen institucionet e Kosovës pa fituesin e zgjedhjeve. Qoftë 1% ose 0.5%. Domethënë pa fituesin e zgjedhjeve nuk mund krijohen institucionet e Kosovës. Për që të edhe vrapojshin pastaj zgjedhjet e ardhshme këtë partitë me bon koalicione që mundësisht me dalë fora, me një votë më tepër. Në mënyrë që ta ketë drejtën e themelimit të institucioneve. Kjo kushtetut, ai vendimi i gjykatës kushtetuese nuk ka ndryshuar. Prandaj edhe është çudi, domethënë çish po pretendojnë të partitë që kanë humbur zgjedhjet që të krijojnë një qeveri nga humbësit dhe fituesin ta lënë jashtë loje. Faleminderit. Faleminderit Mark, unë s'ka problem, vazhdo pyetjet. Po desha vetëm ne jemi këtu sepse gjithë mërgjimtarët janë së bashku, ne jemi pjesë e debatit tyre. Është mirë kur zhvillohet një debat i tillë, sepse unë them gjithmonë qëllimet dhe mendimet mërgjimtarëve janë vetëm se një për vendlinjen. Do thotë mendimet mundin të janë ndryshme, ideologjitë ndryshme, mirë po secilin e prek diçka. Do thotë kjo ka të bëjë për zotin Saim Tahiraj. Nerim Ibrahimi, përdo të i përket përvlizimit të LDK si parti e djathtë, nuk mundet të kuptoj se si kjo parti ka kërkuar ndihmën tek partia SP e cila njihet si parti e majtë. Këtë e them me përgjegjësi të plotë dhe kam fakte nga Cedric Vermut. Nuk e di, s'kam një ori për këto, absolutisht. Do thot nuk kam një ori, nuk e di. Por që pavarësisht nuk e di çfarë ndihmë ka lidh është në pyetje. Nuk di kështu e ka shkruar. Ka partitë majta që udhëheqin shtete të tjera. Po nuk do të thotë se pse partia që janë zgjatë që mos bashkëpunue, për shembull me partitë të majta apo qendrës majta apo mos bashkëpunue. Shembull ta marrim nëse një parti e majta udhëheq Francën, ose është absurde domethënë që LDK mos kërkojnë ndihmë.
Problemi na patëm të profilizimi, se të bashkëpunimi është krejt normale. Edhe dyta kjo çështja e kushtetues tonë apo sikur llastiki, secili po komenton sipas dëshirës vet. Na kemi ekspert të gjykatës kushtetuese, kur i ndëgjon njëri komenton ndryshe, tjetri komenton ndryshe. Kjo është e tmerrshme. Çka do të thotë? Unë nuk do të hinë këta, sepse nuk jam ekspert i kësaj lajmie. Për shembull, kur një Enver Hasan, ku ka qenë kryetari i gjykatës kushtetuese, e shpjegon ndryshi, ose një Buja Çorrall, e shpjegon krejt ndryshi, ose një Riza Smaka, do të gjithë ekspert, unë shpjedi cilës kushtetues më besu. U bosi llastiki, secili e komenton sipas dëshirës vet. Por shteti i Kosovës nuk u zonon pa institucione e para, e dyta derisa një qeveri me 80 sa, nëse s'gaboj 2 apo 5 deputet bjen, është e njëjta situatë, do thotë që e ka humbur besimin. Nuk mund të ta udhësh kur ti 85 deputet, nëse s'gaboj ose 82-3, këtu mund të jem Bexha tani, emocioni shkon Bexha tani, por atë të drejtë, po 82-3 ka votuar kundaj dhe kjo qeveri më nuk ka legitimitetin aty në deputetëve. Kjo është shembull. Institucion duhet krijohen. Unë mendimi jam, nuk jam në çast naiv, edhe Liga Demokratike, që ka ekspert jashtëzakonisht mirë të jurisprudencës, po edhe parti tjera, po ndoshta edhe presidenti që i ka ato, që futen në një çorçokat të tillë. Megjithatë, kjo mbetet gjykatët kushtetuese të vendos. Absolut. Ne nuk sa vlen na më marr, le të vendoset, le të formojnë, nëse spajtohet vendosja e çon, unë jam për zgjidhjen e problemit institucionale. Nëse ti nuk pajtohesh, një herë për gjithmonë shqiptarët duhet mësohen të respektojnë ligjet, mos na përsëritet sikur Shqipëria. Mos pajtojmë dalin në rrugë, s'nia flokën vendit. Respektojmë të mirat kësi ato institucionet, tonat janë, s'kem shka me i boq, ato kem kajuna. Që e gjëkat kushtetuese, se faleminderit, zoti Saim. Kushtrimi meri një pyetje për juve, zoti Beqir. Pyetje për Beqir Beqen, pasi e dim që je i zonës së Ferizajit, a do të kandidosh në Ferizaj ndonjëherë apo në zgjedhjet nacionale si deputet? Faleminderit kushtrimit të po çto probleme na jemi të lidhur me Kosovën. Nuk i ikmi përgjegjësive kur është nevoja, po nuk shoh që vetëm kthimi do të ndihmon të komeditso, e do ta nëse s'kthehem do të mbetet keq Kosova. Megjithatë për mua Kosova është nuk ka nevojë shumë për individ qoftë kush do qoftë, po domethënë po mbi të gjitha është orientimi, programi qeverisës që me qenë një program që është në shërbim të qytetarëve, që ndërton një shtet që gjithë qytetarët e saj janë barabartë dhe ku paraligjit janë barabartë dhe ku njerëzit gëzojnë të mirat e atij vendi, bëhet një shpërndarje e pasurisë të Kosovës në mënyrë më harmonike. Se nuk është normale bje fjolla që domethënë kjo është stresimi i popullsisë të Kosovës. Stresimi i popullsisë të Kosovës dhe kisha më shtuar edhe këto që domethënë një pjesë janë bën milionera. Janë bën milionera edhe nuk duhet bje fjolla në ekspert kontabël me thonën që më javë ditë është një ekonomist i thjesht, i llogarit, bje fjolla sojki, rrugën sojki shpenzimet, so ke kursy, me që të mund është me bleqat televizion edhe që të nolet. Po bje fjolla shpenzimet e këtyne udhëhesve qeveritarëve tonë janë maramense, jetojnë ma mirë se një pjesë, këtu edhe një pjesë pasunikave bojnë jetë modeste. Të na, dhe me thonë, bojnë jetë ekstravagant. E shtresa ma e gjonë e popullsisë jetojnë bashkëri. Përmeni edhe Iku, dhe me thonën që nuk ka mëshirë, ideja është qysh me përveçsu më shumë. Faleminderit zoti Beqa. Është Sinan Saiti thot, zotria thot Beqir Beqa, vendvendosja është ideologji e njëjtë me komunistët. Bashkim Alshiti, respekt për Saimin nga Amerika. Faleminderit, respekt gjithashtu. Adnan Baliqi ashtu është ka kryetar me shkollë në shtëpi private. Do thot kryetar i cili ka një shkollë në shtëpi private. Po. Maratu pja bëjmë halalna, po kemi kryetar me shkollë që i ka marrë me diploma falë, që i ka ble, dhe që në Madzeza.
këtu e në probleme. Drin Gashi po ashtu respekt për Saimin, Faleminderit. Safet Sadiku, titistët Safet Sadiki, o Saim, titistës nga vinë, titistët. Çfarë mendoni, nuk di çka ka desh të pyski? Titistët e vinë nga ish Jugoslavia, thuj. Do thot këtë krytum. Shiqo, me këto temat skaluarës, unë nuk mendoj. Shiqo, nëse him dhe futëm këto, vitëm një krahasim të bëj. Saliçeku ka qenë kryetari i komitetit komunal të Çanit. Dhe i kom disa artikuj, se pasi kolegu pas ka qenë kryeredaktor i Organizimit Kosovës, i kom, kur janë çast artikuj linçues denigrus për figurën e Saliçekut si komitet li, si gjykat, si bashkë, por Saliçeku ra me pushk në dorë si komandanti me devotshëm koshare. Dhe Saliçeku është figura nismetare e rezistencës armatose në Kosovë. Me Adem Jasharin, me Zari Pazitin. Prandaj nuk guxojmë shkojmë të timojmë gjona shabzon. Femia Gani ka qenë poja saj strukturë, i bajmë Rgova poja saj strukturë. Adem Demaçi fakultetin, po më duket nëse e ka përfunduar në Beograd, ka përfunduar. Ashtu. Femia Gani ka përfunduar atje. Po dhe Skënderbeu siç e tha pora ka krye shkollimin në Turqi, po kthehej vonë. Mandaj me këtë logjik titistë këtu, mendoj është skaluar kjo. Zoti Saim, edhe një pyetje nga Safet Sadiku, po thotë, Vjosa nuk është kandiduar në kryesi tani për dytën herë, jo nuk ka dashur. Nuk ka dashur. Nëse e ki përcjell në emisionin, këtëve, thot Vjosa Asmani nuk do t'jetë pjesë e asnjë qeverie që do t'jetë me koalicion me AKN dhe Nismen. Këta e ka thonë decidivisht. E para dhe e dyta, nuk ka marrë pjesë fare asnjë të kryesisë. Se ka pas plotësisht, jo, në mbledhjet kryesisë. Shiqo, në takimet jo formale që i ka pas, në mbledhjet kryesisë Vjosa ka qenë e ftuar. Dhe nuk ka marrë pjesë, sepse Vjosa e mbron parimin e vet, e mbron mendimin e vet që ne në LDK respektojmë jashtëzakonisht, po është qëndrimi i saj. Dhe nuk mundem ne me bota ashtu Vjosa Osmanin kryeministër me zërt, më thonë. Në shoh ata dhe hate këto. Është parimi i saj. Faleminderit. Mark, kurdo. Spari, po më duket që emisioni po merr vetëm temë Vjosën dhe Vjosa ka kandiduar për me mujt Albin Kurtin. Ka kandiduar në listën e LDK-s për me mujt, e vet ka dalë ka thonë nuk do të dalë para. Ka qenë partia e dytë, ka dalë e dyta dhe ka humbur sot kryetare e kuvendit. Nuk besoj që do të bante ndonjë ndihmë të madhe Kosovës nëse do të jepte dorëheqje nga kryetaria e kuvendit, çka shpresoj dhe besoj që edhe vetëvendosja nuk do të kërkon largimin pas nëse vjen deri te prishja e koalicionit. Nuk besoj që do të spaku sipas deklaratave. Po pikrisht shkruan edhe këtu i Razim Elezi po thotë, po shumë normale nuk mundet krejt LDK me vrapu pas Vjosës. Jo, Vjosa duhet të respektoj vendimet të lutem e marrë nga partia. Këtu është një skenar i qëllimshëm që më fut zjarr në mes. Vetëm dëgjoj ti deklaratat e të gjithë kryesisë së Ligjit Demokratike. Lëmë ti mund të fjalët e Facebookut çka dalën e provokojnë njerëz. Do thotë në LDK respektohet mendimi ndryshi. Por vlen vota e shumicës së tij. Unë kam pas mendime plot ndryshe në degën e LDK-s, ishim pajtuar absolut, por kur e votuar kam respektuar. E njëjta sot ndodhen në Ligjin Demokratike. Vjosa Asmani ka qëndrimet e veta, ka parimet e veta që i respektohen, por votimi i shumicës respektohet në LDK. LDK nuk është parti e një lideri. Tani herë gjithmonë duhet. Faleminderit. Nuk është parti e një lideri. Shumë faleminderit. Shumë e qartë. Dane pyet po thotë, pyetëm Misafirin Beqe, çfarë mund të thoje për Shkelzen Gashin? Për këtë deklaratën që tani e ka thënë. Unë vetëm se shkurt të them, kam dëgjuar disa qoftë nga Enver Obeli ku kishte kritikuar të gjithë popullatën pse kritikohet aq sepse nuk është një deklaratë e madhe, në të kundërtën thuhet nga parti tjera ka gjithë farë. Çka mendoni rreth kësaj sot Beqe? Ju personalisht. Një deklaratë e tij ka qenë jashtëzakonisht e dëmshme, pa nevojshme, jashtë hapësirës, jashtë kohës, krejt, edhe rezultati po shihet që shkarkoi kryeministri. Megjithatë është edhe unë e shoh edhe një problem i kryeministrit. Më fjalë mirë pi kërkohet sa më shumë të ketë njerëz vetë që janë partijak dhe vendosjes, po kur pi vendosë ata bie fjolla pi shoqërisë civile i kanë edhe objektivat e veta.
edhe do me thonë zjerin, se në qëtë datë, në qëtë ditë, ku jemi, do me thonë është koronavirusi, që është një smundje botnore që është bërë, që janë të rrezikum krejt, gjithë jemi të rrezikum, bje fjolla kur qeveria krejt potencialin, kapacitetin e vetë është e angazhu për minimizu dëmet, të e qenë një tem krejt jashtë nevojave, dhe me thonë të regan që edhe nuk ai këshilltar nuk ka jetu edhe me preokupimet e rolet qeveris edhe Kosovës. Faleminderit Enver Hoxha, ju përshëndet gjithve. Faleminderit që dhe na përgëzon për këtë emision, na përgëzon për mërgjimtarët që kemi një breng për vendlindjen, thot pavarësisht partive, mërgjimtarët janë një, duhet të ndihmojnë vendin. Faleminderit Enver. Mark Urdo. Unë desha të baj një konkluzion gjithë këtyre bisedave që bërëm dhe tash, duhet të thëmë se ne themi për shembull ta marrë lëvizjen vetëvendosje pa net keqe, nëse marrim dhe lexojmë programin e partisë vetëvendosje, unë kam lexuar programin ekonomik të partisë vetëvendosje dhe strukturat që do të ndërton shteti Kosovës, ka qenë thuja një kopi e një partie socialiste evropiane. Mirë po çka? Përmban mbrana trupit politik vetëvendosjes është diçka krejt tjetër. Vetëvendosja fatkeqësisht, ndoshta ka qenë edhe detyruar, nuk e di unë. Po ka prej gjitha, prej shoqërisë civile, prej grupeve ndryshme të interesit, prej njerëzve të pakënaqur, prej partive të ndryshme, dhe i ka grumbulluar gjithë rreth vetet. Dhe tani vetëvendosja ka problemin serioz, se si ta menaxhon këtë situatë. Nuk është rasti se na dalin deklaratë të tillë. Se ky zotëria, shkelzen Gasha kush është, ai nuk e njeh se di. Nuk e di kush është, ai ka deklaruar edhe për Isa buletinin. Do thotë që unë kur e kam dëgjuar dhe unë nuk di që është guxon Albin Kurti me marrë ata këshilltar kur ai deklaron më herët për Isa buletinin. Jo sot, jo dje. Kur thotë se nuk është ndonjëherë nek me marrë në Isa buletinin. Nëse ne nuk mundem me marrë Isa buletinin, kanë do ta marrim. Çka mendoni zoti Beqir për këtë që tha zoti Mark Baftia? Po unë e shpjegova një fjolla një pika të shkurtë. Jo, nuk zotin Goshi, domethënë që kjo është një kon jashtë hapësirës, jashtë kohës, jashtë preokupimit ekzistencial që i kemi sot në Kosovë, dhe fjolla që nxjerr tema që s'ka nevojë. Që s'ka kur fare nevoje, aq më tepër nuk është dihet qëndrimi i Albin Kurtit për këtë temë. Unë mendoj që shkelzen Gashi nuk është kompetent dhe nuk është në një detaj që mund të jep. Kam një pyetje pikërisht bashkë për shkelzen Gashin ka të bëj, është Blerim Voli, Blerim faleminderit, pyetje për Saim Tahiraj. Po thot, si ndihesh apo jo ofendum për deklarimin e zëdhënësit të kryeministit shkelzen Gashi për UÇK-n? Shiqa, unë nuk kam dëgjuar deklaratën e tij të plot, dhe absolut nuk merrna me ta. Një deklaratë e tij në këto momente, nëse është ashtu si po komentoj, se unë nuk e di se kam dëgjuar, nuk e di pse në këtë moment, kur shembull do themi kemi rreth 13.000 vram, i kemi zhdukun, kemi dhënuar me mbi 20.000 sa, kemi diskutuar këtë temë, edhe ti merr ta barazosh. Do thotë në këtë moment e tha edhe kolegu se s'kam çka të shtoj, kjo është të mërshme, nuk e di njëri ku çonoi atë, ku i shërben njëri në këto momente. Edhe është unë me vërtet nuk ja vlen më marr me deklaratën e tij, absolut, as me hub kohë. Unë kam një problem tjetër, kam një problem që kisha dashur të diskutohet, nëse e keni në agjendën juaj, nuk e di, po problemin e kemi sepse është duke manipuluar shumë edhe te votimi. Ka qenë votim që i koalicionit LDK-ve është duke manipuluar shumë. E the jashtëzakonisht por e mirë sepse të dy partitë ka shkuar në votim ndamaz. Unë kur kam votuar, nuk kam votuar për koalicion LDK-ve, por kam votuar për Vjosën Osmanin kryeminist dhe partinë time që marr e para. Nuk kemi shumë, ka votuar, e kemi respektuar dhe sot thirrësh sepse unë i kam besën qytetarëve për koalicion, jo. Qytetarët që ka besën. Qytetarët që ka besën dhe elektorati i Vjosës Osmani ja ka besën elektoratit të LDK-s të fitojë zgjedhjet. Zbashku me të dhe në Liga Demokratike. Si kemi fitu, imi pajtua, ja kemi vëru dhe kemi hi. Do të thotë, prishja koalicionit, në momentin më kritik, që për mua është i absolutit vetë, që s'ka që ndashtë në datë, kjo është një temë shumë rëndësishme, që të diskutohet, për çfarë arsye, kur kretë bota, ja ka vazhduar dhe qeverive, pse provokohet kjo situatë, do më shkatrua,
do të koalicioni. Kjo është të mëshme. Do të flasim edhe për këtë. Më falë, po, do të flasim edhe për këtë. Se me këtë deklarata të tilla besoni që nuk ja vlen më marr me dik. Po, absolutisht. Unë mendoj se me këta duhet më marr prokuroria, nëse është vërtet. Duke s'po aludoj se nuk e di. Që merr prokuroria të marrin ku jam sirë rreth këtij sepse nuk ja vlen. Është resmie Musa, përshëndet, bëjtë po thot popullit pret në Prishtinë. Për juve zëtë Beqir. Faleminderit. Është resmie Musa i kurse Ndërimi Ibrahimi për të dy, për thot, mysafirët ju lutem mendimin tuaj lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ashtu në pika të shkurta. Ja, unë kësha, sepse nuk jam i lamis dhe çdo komentim i gjykatës kushtetuese besa është gabim, është naivitet. Edhe dhash mendimin, megjithatë është e thjeshtë edhe Saim, edhe kjo është e thjeshtë, domethënë se ka pas një vendim, e dim na vetë sa Mustafa kanë zgjedhur kryetar kuvendi. Mbos të një marrëveshje të Vilonit që ka qenë, edhe mbos vendimit gjykatës kushtetuese, Isa Mustafa desh me lëshu vendin e kryetarit kuvendit. Për shkak që partia fituese do të mi kriju institucione. Po për kryetar të kuvendit po flasim. Për kryetar të kuvendit. Unë tash po du me hinë ato komentime që derisa nuk po mundën me jep përgjigje nesër, sepse ka ti e shpjegon formën tonë, unë jemi laik këtë drejtim, është një mos me u puna, në gjykatë kushtetuese. Unë kisha thonë zgjedhja vetëm është kjo. E ka mandatuar të dytin, le ta krijon, shkon në parlament dhe të voton, le ta çon gjykatë kushtetuese, nëse e ka shkel kushtetutën, ku me marr me shkel presidenti kushtetutën dhe me hekna presidentin, për shembull, kjo është në favor të vetëvendosjes. Ku me marr vetëvendosjes se nuk është në favor të vetëvendosjes, është në favor gjithë popullit. Tu po pajtohen me ty. Unë desha vetëm pak. Nuk e di pse po kundërshton vetëvendosjen këtë pikë. Ka bën veç edhe një video. Kështu se ka pyetje, deshëm japim kuptim. Fal, se kemi shumë teleshikues në lidhje dhe Ahmet Kosumi, faleminderit, thot përshëndetje për mysafirët dhe ju stafin e televizionit Syri. Respekt për Saim Tahiraj, pyetje për zoti Beqa 1. Çfarë qëndrimi mendim keni për presidentin historik, arkitektin e pavarësisë Dr. Ibrahim Rugova? Për pyetja 2 për zot Beqa, si e komentoni deklarimet e këshilltarit të kryeministit Shkelzen këtë ditë të biseduar? Po, do thot mbetim te kjo e para. Shikoj, e ka dhënë Albini vetë të prekupimin, atë qëndrimin e vetë, janë konë tani bashkë me vjosën edhe të varë i tyre. Megjithatë roli i Ibrahim Rugovës gjatë lëvizjes pasore që ka qenë në kundërshtimin e sistemit të Miloševićit, veçanërisht në fazën e parë, nuk mundet më huaj. Ka qenë një qëndrim dinjitës që veçanërisht në fazën e parë, që mi u kundërvën sistemit Miloševićit që ka qenë mirë pasore me ato kufizimet që i ka edhe aja lëvizje. Një ndërhyrje të lutëm, se lëvizje pasore, kam thonë, nuk ka qenë lëvizje pasore. Kam thonë emision në 7 emisionet kam afrua e opinionit dëshmit sakta. Ku ka lëvizje pasore, kur në tetorën e vitit 1991 formohet Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Punës së Brendshme, dërgohen grupet të para ushtrimeve në Shqipëri, Saleqeku ka qenë baci aksionet të para. Merre me man. Në librin që ka botuar Zëri i Kosovës, nëse zgaboj është autori i bishë në zhjë se kush, në komunikatat, jam unë në komunikatat dhe zbashku me grupin e Deçanit, që i ka kryer aksionin Saleqeku, neve jemi në ato komunikata në që s'kemi pas të bëjmë lidhje me këta. Nuk ka qenë lëvizje pasore i Ibrahim Rugos, ka qenë dy anshme në aspektin diplomatik për opinionin ndërkombëtar, lëvizje pasore, ndërsa në aksionit gorile që i ka udhëhequr Saleqeku, Adem Jashari, Zahir Paezi, kjo do të jetë, unë e kam dëshmuar 100 herë me fakt dhe do ta dëshmoj sa herë që të dojnë. Nuk ka qenë lëvizje pasore. Komunikatat e ushtrisë shqiptare kanë filluar vonë të dalin. Dhe pikërisht në këto komunikata është i dënuar edhe Ibrahim Rugova. Dhe kështu është evolimi i thash i funksionarëve. Deklaratat e Albin Kurtit për Ibrahim Rugovën në vazhdimsi kanë qenë skandaloze. Ndërsa kur vjen pushtet, i shkon sigurashim thashë i shkon te varri. Për hir të pushtetit. Nëse je parimor, se në politikë s'ka parime, nëse je parimor mbaj parimet tua. Nëse unë nuk e dua, shembull ta marr Albin Kurtin kur nuk kam e desht.
Jo si individ, po nuk pëlqen ideologjia e tij. Sot a e doni? Ha? Sot a e doni Albin Kurtin? Kur ideologjia e Albin Kurtit merre në vazhdimsi në konsiderat nuk më ka pëlqyer. As më pëlqen, sepse Lija Demokratike e Kosovës ka qartë të përcaktuar zotni vijën që e kemi që tha por nga rilindasit tanë, ne kemi të orientuar me dika tjetër. E kemi në Washington dhe në Bruxelles. Aleatët tonë strategjik kanë qenë SBA, Austro-Hungaria, që na kanë krijuar si shtet. Nuk i kemi na aleat as shembull. Kjo është gabimi katastrofal, sa Medin Feri merr edhe këshire ka shkuar për figurën e Skënderbevit. Vetëm edhe këshire. Herojt tonë kombëtar, dhe sot e ka këshilltar, edhe bën thirrje për një gjakdere në Kosovë. Merr më mand. Thirrje publike. Këtu duhet ti pozicionojmë dhe ti dim sakt. Ideologjia për mua është çështja kryesore më e rëndësishme që shqiptari ka kushtuar në histori. Ideologjia në luftën e dytë botërore sa ne ka shtinë tokë. Mirë, gjakderdhje nuk don kërkush. Jo, ka ftesa, më e lexoni kur ai këto ftesa mund të nga individ. Jo, të lutna, nuk ka individ këshilltari dhe antar i kryesisë. Çka është me ta, ne do të ndosësh po thirrin për Shqipërinë. Të lutem, mu pëlqej vendimi pavarësisht se spajtohen, më pëlqej vendimi i tij sot që pas ka shkarkuar ata. Që në këshilltari, në kryeministri, nuk ka pak. Zoti Beqa, nuk ka individ. Çka mendoni rreth qëndrimit Albin Kurtit që shkohet në zgjedhje? Po shiko, nuk kanë fushata larg, që është në vojt, zgjedhjet që janë vojt, 6 tetor janë shtofër. Programi i vetëvendosjes dihet cili ka qenë. Programi i LDK-s dihet cili ka qenë, domethënë parimet kryesore ka qenë, zhvillimi ekonomik, çkopja e shtetit, eliminimi mafisë që është funksionale në për bordet, në për vendet ku ka që mujnë me manipuluan, kjo një heqja pastaj edhe toksës, zavendësimi i saj me reciprocitet. Do me thonën kjo ka qenë, edhe LDK-ja nuk ka dallu shumë. Është interesant, do me thonën shumë ka qenë edhe LDK-ja i kam shu kësoj vija. Edhe me që të vi, populli ja dha votën për ndryshim. Me ndryshu. Do thot duhet shkohet në zgjidhje. Po ja ka dhënë, populli ja ka dhënë votën, elektorati ja kanë votën ndryshimit. Nuk do me atë shtet që, me atë birokraci që ka udhëhequr shtetin për 20 vjet, dëshiron të ndryshoj. E ndryshimi ka qenë vota e 6 tetorit. Kështu që të kthehesh tash apet te një mënyrë e qeverisës që ka qenë shumë dënueshme që askush nuk, shumë pak kanë me qytetarë që e mbështetin atë mënyrë të qeverisës, të kthehesh tash ti apet te çfarë formë është pa pranueshme, shumë e rëndë, edhe domethënë shpresa që ka qenë te popullsia do të humbet, edhe dita, por dhe shpresa edhe beso që thënte LDK-ja, Bjefjola, ka mbetë mos me besu. Se tjetër sen Bjefjola, qëtë në program elektorat prazgjedhor, kur vjen e sopi, i ndrën si pas qefeve një pjesit të kryesisë LDK-s. A ka shumë shkurt. Populli vetë votoi për ndryshim. Po pse se mojti ndryshimin? Ta në shkrujt një marrëveshje me partnerin e koalicionit, ta në nëshkrujsh, që dhe të qeshet parimore, se kur je parimore duhet me mbajt marrëveshjen. Sukulia demokratike që disa hora ka epsën nga marrëveshjet e nëshkrujt që i manë qëndrimet e veta, dhe sot të tjerët njëtë ka ndodhë me partinë demokratike. Dhe t'ja shkarkojsh ministrin, dhe në nënkrytajnë e pojtë partisë, pa e pyjtë fare, dhe ti thush dëgoma një tjetër, kjo është provokim i situatë, se para. E dyta, në marrëveshje praf ka qenë që të heket tarifa. Pa e diskutu fare në qeverinë e Republikës Kosovës, ku e ka partnerin e del përmes televizionit dhe thot tarifën e propozon, përmes media, propozoj që të heket shkallë. Dhe thot, ky ndryshimin e vra me dorë dhe vetë. Sepse e provokoj situatën, e shkarkoj ministrin dhe erdhë ku erdhë. Po të kish dasht me bo ndryshimin, LDK-n e pat partner me vetë serioz, se i najti të komët. Zoti Saim, shumë e vend, Mark,
do të ndërlidhesh, kërkojnë ndjesa, është ndërrim Ibrahimi për juve, pikërisht ka të bëjë. Çka mendoni ju për Bujar Bukoshin dhe Abdullah Hotin, i cili ishte poshtu kandidat në partinë e Bukoshit në vitin 2004. Pyetja, a do të kërkoni ju që fondi 3% një ditë të dalë komplet në shesh, sepse për folet shumë për vjedhje të atij fondit. Më mirë në emisionet e kaluara kemi biseduar. Është shumë shkurt. Bujar Bukoshi ka qenë kryeministri i Ligjit Demokratike të Kosovës. Po. Dhe nuk e kam caktuar. E ka caktuar Liga Demokratike dhe Ibrahim Rogova ka punuar me ta për çën dekte jena një mas lufte. E para, ne kemi pas vëjtet tona në vazhdimsi që kemi trajtu këto. Po. Për Ligjit Demokratike të Kosovës, pengesat që në bëndaj tina, ne kemi pas. Unë kam qenë në emision para këto dy fondet, i qeverisë dhe fondi militar, duhet të hetohen nga prokuroria e shtetit. Dhe mos spekulohet, po dalin çdo gjë del me cent, ka kanë shku. Ne fondin e 3% është shumë lehtë, sepse çdo gjë bo pagesë përmes banke. Në fondin gjithçka për pavarësitë Kosovës, që është bërë në Dardania Bank, aty është po këtë kemi biseduar para. Sa në fondin vjen atë që unë nuk e di, se marr përgjithësinë, që është mbledhur me ato kanë qenë të unë, kanë qenë të bllokat të kodinit të biseduar. Nuk e marr përgjithësinë, po të dyja duhet të japin, do thotë nga prokuroria të hetohen sepse janë lyp në emën të luftës së tij. Duhet të japin llogari, të hetohen nga prokuroria. Asnjëri se marr mbrojtje. Ndërsa te Abdullah Hoti, kështu që shumë personalitete neutrale, akademik, profesor, kanë kandiduar në listat e partive politike pa qenë antarë e saj partije politike. Unë nuk e dija ka qenë Abdullah Hoti. Rasim Gashi po thotë nuk është e vërtet kjo çka Shisha, unë po flas. Do thotë unë pyetjen e bëj sepse nëse ka qenë Abdullah Hoti, nuk ka azot kesi sepse Bujar Bukoshi, prap nga presidenti Fatmir Sideu, kryetari i LDK-s merret dhe bëhet ministri i shëndetësisë. Do të këtu janë gjona se dhe Abdullah Hoti në këtë moment të merresh me atë listë akuzosh është më tepër se jo pa përgjegjësi totale. Po urdhëna desha të kthehen atë koalicioni, them se populli votoi për koalicionin e shpresës, sepse kështu u dul. Por s'pak unë kështu kam kuptuar se ne do ta bëjmë një koalicion shpresës, edhe vetëvendosja tha vetëm me LDK. Edhe LDK në farë mënyrë tha vetëm me vetëvendosjen. Dhe u bë një farë koalicioni shpresës që atë shpresë na vran. Ne si qytetarë na vran atë shpresë. Sepse sot nuk ekziston ajo shpresë. Problemi më i madh është se Kosova nuk është bërë shtet vet, por me meq. Me meqet tanë ndërkombëtar. Edhe për mua mekun ose partnerin e vetëm që e kem me të besueshëm që 150 vite janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si do t'i përmirëson Albin Kurti raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur nënkryetari i qeverisë apo ose them me zavendës kryeministri thotë ne nuk shkojmë në shtëpinë e bardhë, dverë apo të kuqe, që për mua shtëpia e bardhë është shtëpi tempulli i demokracisë që e bën shtetin e Shqipërisë, e bën shtetin e Kosovës. Shtëpia e verdhë s'du me diskutu për ta, që ka tjerë që kanë diskutu, dhe shtëpia kuqe është shtëpia e Kremlin. Tash ne, a duhet kështu t'i ofendojmë amerikanët shtëpinë e bardhë? Edhe si do ta përmirësojmë këtë gabim, se për mua unë mirë me diplomacinë ndërkombëtare. Ky është një gabim shumë i rëndë që kërkush nuk po e thot. Mirë, po thuhet për shtëpinë e bardhë. Shtëpia na nuk shkon në shtëpinë e bardhë ose të verdhë ose të kuqe, që të krahasohet me këto dy shtëpi tjera. Shtëpia e bardhë, që për mua ka qenë Wilsoni, kanë qenë Bushi Plak që ka vendosur vinë e kuqe të Krishtlindje. Çka mendoni zoti Beqir për këtë akuzohet me këtë formë shtëpia e bardhë për mua është pak vjet si tempulli i demokracisë. Fillimisht po dëgjojmë fillimisht Albin Kurti e ka trashëguar toksën. Edhe ka pas në program parazgjedhor, po edhe në program mas koalicioni që kanë me LDK që kanë votu një jo përpara se me mu votu mocionin, ka qenë që toksa do hiqet, do të zvansohet me reciprocitet. Kjo ka ndodhi, apo? Edhe kjo ndodhi, pavarësisht që tha edhe miku Saimi, nuk e ka, domethënë e ka qitur në toksën, e ka heqen. Kjo ka qenë program. Edhe ka qenë, domethënë, insistimi, ndryshimi i pozicionit LDK-s, që vetëm të hiqet toksa pas një kusht, jo me zëvendësimin e reciprocitetit që ishte në program. Politik, që një orë përpara u votu. Që tash nuk e di tash sigurisht Albin Kurti, po që se ta kish heq pa reciprocitet, pastaj sigurisht LDK-ja për do ta kishte kritikuar pse heqë kur programi është reciprociteti.
Dhe më thënë një program që i kanë miratu të dyja të bashkë, ka që ndoshtë zbatohet, është një program qeveritor. Ndërso kjo të Albin Kurti, atë që i ka shpjegu në parlament, ideja e ti ka qenë mësë me shku me nënshkru një... Po, këtë kemi dëgju edhe në për deklarata. Kemi dëgjua, dhe më që kjo ka qenë që nuk shkoj me një marrëveshjet që nuk e negocoj vetë, edhe që mund tjetë dëmshme për Kosovë. Që atë nuk shkoj. Zoti Saim, kom një pyetje për... Të lutëm shumë të ndërlidhen. LDK-ja nuk ka thonë që mes me bërë reciprocitet. Po në bashkëpunim me sponsorusin kryesor i shtetit Kosovës. Ti mbajnë vetëm historikisht. Në Rambuje jo. Rambuja i solli bombardimet e NATO-s. Në planin atisarit jo, kallë Kosova u rrotullun këtë, plani atisarit e solli pavarësinë e Kosovës. Të lutëm, e solli pavarësinë e Kosovës. Ishte tjetra. Nuk e një SBA, nuk e njërin Kosovë në atë kohë. Unë njëftë Kosovë. Plani atisarit e solli pavarësinë e Kosovës. Nuk e një simbolet e shtetit Kosovës. Në atë kohë, edhe kryeministri i njëjtit, do thotë ky dallim, ky diskrepancë, dhe e para, thush se Grenelli është një qytetar amerikan, kjo është idiotizmi më i madh i çdo politikani në Kosovë. Zotni Grenelli i përfaqëson mbi 16 shërbime informative që i ka SBA-ja. Grenelli është SBA-ja. Po mirë, ai është vetëm se një person. Po? Jo. Kush? Grenelli, apo? Po përfaqëson SBA-n, lutna, nuk o një person. Okej. Të lutna, mos të gabojmë sepse këtu jemi duke Grenelli është SBA-ja për mua, nuk o person. Njëta ka ndodhur në gjatë dacin kur i ka thonë ambasadorit amerikan në Prishtinë të jetë qytetar në kuën e gjatë dacin në aspektin politik sot. Të lutëm, sponsorin kryesor që kemi shtetit Kosovës, zotni nuk mundën pa atë pikë. Çdo kush që devijon këtë rrugë për mua ose është naiv ose ka një agent që tha ka shtëpia e kuqe e Kremlinit të deka tjetër. Këtu nuk u xojmë të bëjmë as një gabim. Zoti Saim, kam edhe një pyetje. Në rast se kemi një themi zgjidhje të reja në Kosovë. Ku do të qëndroje LDK-ja sipas sondazheve që gjenden? Është pyetje nga një... Unë e para mendoj që nuk do të ketë zgjedhje. Nuk do të ketë zgjedhje, për arsye sepse nëse po në rast se ka. Jo, prit kur e përmendi Vlanin. Është deklarata e Albin Kurtit, është me rëndësi të ketë një shumicë parlamentare. Kur e ke shumicën parlamentare, zotni, s'ki nevojë shkësh, sepse ata janë përfaqësues të popullit. Ata kanë vendosur. Që thirrësh ti me 24 korrizon të lutem, sa i ka vetë vendosja? 24% asaj ka. 27%. Jo, sot 27%, ishte LDK, ishte 6.6. Thirrësh në emër të popullit. Kur LDK i ka, sa 24, mos gaboj. PDK i ka, Aleanca nuk u zon ti më thirrë se cili e ka një pjesë të popullit më zgjidhni. Dhe LDK-ja, unë mendoj që nuk do të ketë, sondazhet nuk i bëjnë, po sondazhet që shifën shembull në sondazhet porosidna, jo borë në ditë porosidna. Jo borë, sondazhet, do nuk mena. Shiqo, një po ta them. Lidhja Demokratike e Kosovës, mos harro këtë. E ka votuesin e vet besnik. Lidhja Demokratike e Kosovës ka pasur edhe sulme më të tjera, por ka votuesin e vet besnik. Ku mund të ketë rami në ngritje të por kur LDK nuk mundet me ka ashtu që shpo mendojnë. Dhe e dyta, le ta harrojnë se një parti politike në Kosovë ka lënë 50%. Ibrahim Rugova ka arrit me kon 46 ka qenë, ka arrit, kush mos ka arrit më. Le ta harrojnë. Këtu deshta të vit. Konfiguracionet politike në Kosovë e mundsojnë maksimumin 35%. Pikërisht në këtu deshta të mrrije, sepse pyetjen që ju bëna edhe pak më herët është se sipas sondazheve mbrin për momentin do thot 10% tjerat, a 90% sipas debatëve që shohin në televizion, do thot lëvizjeve të vendosur jo që i kanë 90%, po të themi goxha ka shku nalt, apo mund shiqoj nuk para gjykoj. Po mos harroni, mos gaboni me shku, me thonë se gabime katastrofale. PDK-ja ka votuesin e vet besnik, mos harro. Edhe pse kanë kundërshtar politik. LDK hiç absolut. Harro. Edhe LDK-ja ka votuesin e vet besnik. Harroni këtu manipulimet që bëhen. AK-ja ka votuesin e vet besnik. Tash mund të ketë një përqindje njerëz të luhatshëm, një përqindje e vogël. Zoti Saim. Po. LDK-ja përpara ka pas votuesin edhe këtu në Mërgat. Po. Si është tash përqindja e votuesit mërgjimtarit për LDK-n? Votuesit në çdo zgjedhje nuk ka qenë në nivelin e duhur, arsyeja ka qenë gabimi i qendrës në Prishtinë, sepse s'u interesu fare për Mërgat.
Vetëm ne që kemi organizu. Ndërsa lëvizja të vendosë ka ardhur kryetari i tyne në takime kanë pas nëse s'gaboj në Aradikun dhe kjo ka qenë gabim i kryesisë dhe i stafit që e ka udhëhequr fushatën që nuk kanë ardhur mërgat. Këta kam thonë publikisht, nuk e di e kam thonë te ti, duket në emision, mërgata ka me qenë përcaktuesi fituesit në zgjedhje. Sepse të gjitha sondazhet në Kosovë kanë qitë LDK me 1% ma përpara. Mërgata e ka përmbys. Zoti Beqir. Këta ja u pranoj, të lutem, kanë qenë më të organizuar, dhe ligja të vendosje, ka bërë me autobusa, me aeroplana, kanë votu këtu, kanë qenë më të organizuar që i përgëzoj për këtë organizim që e kanë, e këtu është gabimi që Liga Demokratike e Kosovës, nëse mendon që mërgata të shkon këtë formë të organizimit, këta gabimi i kryesisë LDK. Zoti Saim, s'mu përgjigjen pyetje. Në rast se shkohet në zgjedhje. Nëse shkohet në zgjedhje, LDK do ta ruan këtë përqindje. Do thotë jam i bindur që do ta ruan këtë përqindje, do ta ruan se e ka vetuesin vetë besnik. Këtë pyetje ja bona me qëllim shkakun sepse një numër i madh që qoftë edhe që shkruajnë, po edhe cilë diskutojnë, thonë se pa vjosën, LDK do të bjerë ndoshta edhe partia e treta për ka. Absolut, jo, pa vjosën, se për vjosë është antara Ligës Demokratike, është në nënkryetare Ligës Demokratike, leni këtu pozicione momentare që janë, Une flasë si pasore, dhe ndëgjë, une si personal, që une kom bë aktivitet shumë LDK, nuk ka rëndësi dhe kandidati. Po, votu si besnik i LDK se voton spoj partijen, le ta harrojnë të gjithë. Me rikëshu i sondazhe, përqindje të votuesve të Ligës Demokratike para këtyre zgjedhjeve. 2 parë zgjedhje ka Liga Demokratike ka qenë ma përpara me përqindje. Para këtyre ka qenë 25 pikë, ka pas 30 deputet LDK-ja. Nuk ka qenë Josa atë. Ka qenë Abdullah Hoti. Po. Që na votojnë spoj për parti. Në LDK le ta hek të gjithë ata që mendojnë me egon e vetë që mund me qenë dominus dhe mund me qenë ata që ka thojnë në LDK. LDK është parti politike e organizuar si kolektivitet, jo si individ. Do të edhe pa vjosën, edhe pa vjosën, me çdo kon, unë nuk do ka pa vjosën, se më s'kesh kuptonë, unë vjosën është në Ligën Demokratike, jam i bindur që do ta vazhdon vjosa, sepse vjosa mund të më qenë vjosë vetëm në Ligën Demokratike. Dhe këto vota që i ka vjosa vetëm në Ligën Demokratike mund të marrë se kun asnjë parti tjetër s'ka shans, sepse aty rrit, aty ka fitu karrierën politike. Dhe ndëgjoni, Liga Demokratike e Kosovës nuk e ka karrierën politike në rrugë. Dëgjoni, të lutem, është parti institucionaliste. E ka karrierën e vet që ka ndërtuar në institucione. Vetë vendosja edhe lideri i tyre e ka karrierën në rrugë ka marrë. Duke gjujt gazetë të fjesë, duke gjujt institucione shtetit, duke djeg, duke përmbys makina. Kjo është problemi i konceptit tyne sepse nuk din me qeverisë, sepse nuk din që shqiptohesin institucione. Po përvoja tyne ka kur situatën këtë vend. Faleminderit. Zoti Beqir, në rast se shkohet në zgjedhje, çka mendoni ku gjendet lëvizja vendosje? Po në rast se shkohet në zgjedhje, edhe këto pyetja që po bëhet, sondazhet që i kanë bërë, i dinë edhe këto partitë politike. Ne nuk do të bëjmë sot sondazhe. Ne nuk do të bëjmë, po them që janë bërë në Kosovë, janë bërë edhe në mënyrë profesionale, po edhe prek televizioneve, edhe i dinë këto udhëheqjet e partive politike, edhe për çate e kanë bërë blok refuzimin e shkuarjes në zgjedhje të reja. Për këtë se e dinë rezultatin cili prafërsisht mund të jetë. A ka mundësi logjikisht një pyetje të lutem, nëse shkojmë në zgjedhje, harro që një parti politike në Kosovë mund të pas 50%. Me kon Liga Vetëvendosje do të bën koalicion, sepse nuk mund të themelu qeverinë. Ideja që mos të shkojmë është shqetësimi i tyre real që do të mbesin me një pakicë të vogël të elektoratit. Se ndoni për Lidhjen Demokratike. Jo vetëm Lidhja Demokratike, po edhe PDK-ja edhe Aleanca, se rrëzimi i qeverisë në kohën e pandemisë, kohën kur jeta e njerëzve po rrezikohet, nuk është që edhe Saimi e tha që edhe këj revoltum, dhe me thonë edhe një pjesë e madhe. Po ju revoltum se rrëzimin e boni Albin Kurti, se boni një pjesë e madhe e popullsisë janë revoltu, aq më tepër, dhe me thonë nuk i kanë dhënë në rast as 50 ditë me... Jo, vetit nuk i dha rast. Vetit nuk i dha rast. Ai është vetë rrëzim, sepse ta shkarkojsh ministrin edhe në kryetarin e partisë pa respektuar marrëveshjen, ai është vetë rrëzim. Edhe ka ditë ai, e ka ditë sakt 100% e ka ditë se me shkarkimin e agim me left qeverisë ka. E ka ditë sakt.
Tash pyetja shtrohet. Sa është e mundur një agim veli të ketë aq ndikim për shtetin apo të themi një figur, nuk është absolut nuk është individi. Janë dy gjëra kryesore. Është marrëveshja, se Lija Demokratike është parti serioze, respekton marrëveshjen që ka nënshkruar të dytë, që thotë as tani ministër, kryeministri të LDK nuk guxon me shkarku pa konsultim me kryetarin e partisë. Këta nuk e boni, e para kjo është respektimi i marrëveshjes dhe kjo është për ulje në çmim. Që Lija Demokratike nuk ka. Këto kanë ndodhur. Nuk është çështje individi, mos harro. Cilin do ministri do kishte. Është çështje parimi. Po, çështje parimi. Unë i kërkoj ndjes gjithë teleshikuesve, të cilët kanë shumë pyetje, është e pamundur gjithëve t'ia parashtrojmë pyetjet për shkak të kohës edhe të kufizuar që kemi mirë, po unë më merr mendja se edhe bashkë biseduesit kur t'i lexojnë gjithë këto komente do ta kenë ndoshta edhe mundësinë, sepse ky xhirim mbetet edhe këtu brenda, do ta kenë mundësinë ndoshta edhe më përgjigjen. Urdo Mark. Unë desha ta japë mendimin tim rreth koalicioneve ose zgjedhjet tashme ose a do të ketë as do të ketë, nuk e di, dhe nuk du me spekulu me këtë mendim, por çështja është kështu. Nuk besoj që një parti politike në Kosovë e vetme mund të ketë 51%. Unë personalisht nuk besoj. Struktura nuk lejon. Konfiguracioni nuk lejon. Vetëm deshta përfundoj. 51%. Nëse nuk i ka 51% vetëvendosja, me kë do të bëjë koalicion. Nuk i mbetet asnjë aleat tjetër. Jo, unë një pyetje do t'ja bëj kështu. Unë po japin komentimin. Do thotë i ka vetëm aleat tash për momentin, sepse nëse bëhet koalicioneri duhet të shku me PDK-n në opozitë. Do të më konë konstruktive në opozitë, do të minimu shtetit Kosovës, do të mi shumë gjëra. Por edhe nëse nuk shkojmë zgjedhje mas 1 vit ose 2 vite ose 4 vite, nuk e di unë kur, qysh se nuk jam ekspert i këtyre gjërave, me kën do të banë koalicion vetëvendosja, nëse jo me LDK-n, nëse jo me AK-n, nëse jo me nismën, me kën do të banë. A i mbetet aleati vetëm PDK-ja, pasi që vetëvendosja ka dhe shumë ish antar të PDK-s, sot në kryesi në vetëvendosjes. Që janë mes, për shembull, është edhe Gjeseni që ka kalu, është Sami Kurteshi, kanë mes, a mund të gjeni struktura, treja, njerëz të rinj të PDK-s, që të banin një koalicion. S'pakun në institucionet të hesin. Çka mendoni për këtë, zoti Beqir? Po, nderuari Mark, kjo është rezultatet që i përmende. Kosova është një dëshpërim jashtëzakonshëm me këtë farë klasën politike të papërgjegjshme totale. Edhe reagimi i tyre ka me qenën total. Edhe bje fjolla që të rezultatet që po paraqiten nuk janë të rregulluara prej askujt, janë reale. Edhe vetëvendosja me zgjedhjet e ardhshme ka me ndrru rezultate. Edhe nuk është, na kemi një avantazh interesant që se kanë subjekte tjera. E kemi programin që kërkon një shtet ligjor, një drejtësi sociale, heqjen e mafisë, heqjen e korrupsionit. Po e kem edhe një lider karizmatik që i tërheq rreth programit vet, real, edhe shtresat. Askush nuk, unë s'pe kontestoj edhe aq më tepër, domethënë është bërë një kurth, një poç i këtyre klasave të cilët ju rreziku përfitimet materiale që i kanë pasur me strukturën e deri tashme. Me ndryshimin e bordeve administratës që sa ka pas fuqi, një pjesë të madhe të klasës politike ju nalën financat, ju nalën burimet e financimit. Edhe për çete, edhe një pjesë fatkeqësisht e LDK-s, një kryesisht atë që janë drejtuesi, u bashkuan me qeta. Edhe askush në Kosovë nuk i arsyeton më vonë. Kush janë ata LDK-s? Po vetë Isa Mustafa që e boni. Qeveria Isa Mustafës jo për LDK-s, po është vlerësuar si qeveria më e suksesshme në mandatin e vet. Qeveria Isa Mustafës, jo unë. Po, e dyta, çështja e koalicionit të lutët. Saim cili ka qenë ai? Me PDK-n çepa, që kryeministri Isa Mustafa çepa. Do thotë e tjera. Këta veç kanë filluar me shtru terrenin.
për me bu koalicion me PDK-n, sepse në deklaratat e Vllau Konjucës, që thonë do të s'ka më vjetë kuqe, ma konstruktive PDK-ja, se LDK-ja, se prej Isa Mustafës që ke punëtori ju, s'ke u shëndru profesor të ndërume, me respektume tash prapë filloj kjo. Nuk duhet me shku me urrejtje, duhet me shku me koncepte politike. Absolut po. Me programe, sepse, Albin Kurti me program në qeveria, zakonisht mirë. Boni shkapin e bordë i futi antarët e vetë në për bordet. Që sa ligje u duft, me zlërësua ku erë Albin Kurti që i boni në Musharadini në si qeveri që s'kishtë të drejt. Njëtë nuk ka bënë Albini. Do të o ka shjetë Po, ju, Saim, LDK-ja ka qenë e privilegjume, i vetëmi partner bashkëpunimi ka qenë LDK-ja. Ja ka dhonë një avantazh. Jo, ma e avantazhe, ajo avantazhe ka dhonë LDK-ja. LDK-ja ka dhonë avantazhe. Po shihet që bunet me bashkëpunume se cilë nuk i prish punë fort, por vetëvendosja ka dhonë një avantazhe. Po, a ishte kjo gabimi vetëvendosjes, mendoj unë se ishte gabimi vetëvendosjes se tha, ne do bëjmë koalicion vetëm me... E di pse të ludëm. Me e të spikoj. Me e dëgjoni deklaratat Albin Kurtit prej fillimi. Qëllimi ti nuk ka qenë që koalicionet funksionoj. Ta kompromentoj lidhën demokratike. Vetë fillimi i fushatës, me fotografinë, mes regjepciosët dhe Sabër Kiçmarit, të dy rryma, që kanë qenë rrymat ma në të LDK, dhe të për mu ka thonë shumë në atë ko. E para, e dyta, këshurë gjatë këtë fushatës Albin Kurtin që fatat. LDK-ja mos i besoni se do të bën koalicion me PDK-n. Pra do fanë tash. Ç'është vëdel? Jo, pse po mia apo ka bën me PDK. Ç'është vëdel? Jo, nuk po del se nuk ka koalicion. Jo, vesh pitje kam. Po, ta përfundoj, të lutem, ta përfundoj. Mene e shqyqyni 3 muaj ditë provokacionet për ndërtimin e qeverisë që ka bë. Propozimin me konjucët, vetëm të paraqit si viktim dhe që valla foj dikale LDK-ja. Edhe rëzimin e qeverisë e boni vetë dhe thot vaj dikale. Kjo ka qenë diskreditim, kjo ka qenë qëllimi i tij veç me LDK-n që ta diskreditoj se e din që ka kundërshtarin kryesor. Po në rast se gjykata kushtetuese vendos që LDK mund ta bëjë partinë. Po, do të thotë këtë qeverinë fal. Po. Qoftë me AK-n, nismën dhe AK-n. Atëherë, çka mendon sipas mendimit tuaj? Sa do të jetë kjo qeveri e qëndrueshme? Pasi që është shumë e ngushtë. Unë më të mendimin tim. Po, mendimi ju personal, po. Unë individ një që i pash i kanë përbazu, edhe Aleanca, që unë për veti unë e kom kritikua që nga fillimi. Çdo veprim. Po, individ që i ka përbazu, i ka përbazu nga kredi vlerësuese të shoqërisë civile të tjetë me kredibilitet. Besnik këta i shembull. Kur nuk kanë mujtë me gjetë një çështje korruptive ose diçka. Unë mendoj, duke besuar në ekspertizën. Se ky është një Abdullah Hoti është një ekspert i ekonomisë. Ky ka doktoruar jashtë, ka doktoruar edhe si ministri i financave vlerësuar jashtëzakonisht pozitiv. Unë mendoj që do të ketë sukses e para. Te vota në parlament, aty është çështje sa janë vota, nuk e di. Tash momentalisht mund të jetë ndoshta po më duken se shumë akuzat ai kështu çështjes, por a derisa të drejtohem zotit Beqaj, a mendoni që do të ishte mirë, ndoshta edhe ju, shoqëria, partia vetëvendosjes, në përgjithësi bisedoni një herë me Albinën dhe ai të provonte të gjonte numrat, sepse ka alternativa ndoshta. Sepse presidenti nuk ja ka dhënë mandatin LDK-s. Dul ka të veseli, thamë kanë bërë lutje. Nuk e di. Kanë bërë lutje që publikisht dul sa. Jo, nuk po verëm, a mendoni sepse tekstualisht presidenti i vendit nuk ka thonë mandatar, por ai që më bën gjatë në numra e ban qeverinë. Do thotë mundësia është reale, edhe e ka dhënë prapë mundësinë post letër që e ka dërguar 5 muaj. Zotit Kurti. Tash ka dhe një mundësi tjetër, me bisedu me Vjosën, me bisedu dhe me partive tjera njerëz, a mund t'i ban ai gjatën e numra? Edhe nëse s'mund t'i ban gjatën e numra... Unë një pyetje tash, se të ndëlidhem në këtë pyetje ndër nën pyetje unë dhe t'a bëj, kur tha me bisedu me Vjosën. Çka si e mendon ti këtë me bisedu e Albini me Vjosën? Është që, Vjosa... A duhet ajo, po, për me bisedu me Vjosën, a duhet ajo të krijon ndonjë parti tjetër apo ndonjë? Jo, ky po të numrat parlamentit po mendoj. Jo, por ai Vjosa i ka 2-3 deputet LDK që kanë votuar kundra mocionit për zëzimin e qeverisë. 3. Po. Do të thotë është zoti Haxhiu, më duket edhe ai djali Shalan nga komuna ime, nuk ka rëndësi. Ta 3 deputet, mund të ketë edhe 3 tjerë të pakënaqur në AK, 3 tjerë të pakënaqur në PDK. Dhe kështu që do të thotë shansa është reale për Albin Kurtin nëse
Nëse ky pretendon që e ka popullsinë mas veti, edhe që ata deputet janë zgjedhur prej popullit, ata do ta kenë frikën se ky po thotë i kanë 51% sigurta në farë mënyre. Edhe sondazhet janë vetë këtu. Edhe sondazhet po e qesin. Atëherë, unë po të isha deputet i Parlamentit të Kosovës, edhe mos ta përkraja vetë vendosen do të kopjaja elektoratin tim. Atë do ta përkraja. Mirë, po unë kam dyshime të mëdha se Albin Kurti suni banas 40 deputet. Sepse nuk e ka përkrajen sikur po dalin sondazhe. Sondazhet i bëjnë në një sigurt. Shumë i sigurt, sepse elektorati i LDK-s nuk din me përdor Facebook-un. Zoti Beqir, çka mendoni ju kur këtë çështë? Nuk është aktiv. Se më fani, unë duhet ja jap hapësirën ta kemi për jam gabim. Nëse dëshirë të jem gabim. Vetëm ta them, unë kam dëshirë të jem gabim. Markish ka tha, është interesante, po kë Albini ose Lëvizja Vendosë ende s'u ka kthy përgjigje, ju ka thonë që do të kthehemi në një moment. Për ata e pyeta, për ata dhe shtrua këtë formë pyetje. Ka thonë që na nuk e pranojmë. Është shumë e mëjshme që me bëmë negociata me ndryshëm, po une kisha me shpreh një shqetësim të amin, një fjolla që është dhe shumë kujtë. Është pandemia, virusi që është mos kishte qenë pandemia, çka kishte ndodhur? Që është duke i myt njerëzit. Nuk kam shije për asnjë. Jo, desha me plotsu që të vetë nëse më lejuat. Po, është pandemi që njerëzit ja merr jetën. Edhe është masovike, nuk është nëse nuk ruhesh, nuk i respekton rregullat që janë të caktuara, pasojat mund të jenë trona. E në vend kësaj, që më koncentru njerëzit, partitë, subjektet, më ndihmu, edhe qeverisë që me kalu që të fazë, temë kryesore në Kosovë është bon zgjedhja e një qeverie të re. Kjo është absurdi. Absurdi i kohës. E kjo e tha edhe zëri Saim. Po vetëm shaka që ndodh, ka mendu Albin Kurti këtë që është pandemia kur e ka shakuar Gendelin. A ka menduar Albin Kurti? Nuk është çështje se Albini s'është ndodhur këtë. Por desha të kalojmë pak të marrëdhëniet ndërkombëtare dhe të shkojmë ka fundi emisionit, sepse marrëdhëniet tona ndërkombëtare me partnerët tonë në farë mënyrë janë luhat bajgë shumë. Edhe me Bashkimin Evropian, der presidenti tha që lajça këtu nuk është i mirë, ai tjetri nuk bisedoi me Borrellin, tjetri kështu. Mirë, po si do të riparojmë marrëdhëniet ndërkombëtare me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është brenga ime kryesore. Kur Albin Kurti del në parlament thotë mu nuk më kanë zgjedh ambasadorët, por më kanë zgjedh populli im i vujtur. Jo, shumë e vërtet. Kështu është, se populli i Kosovës ka zgjedh Albin Kurtin, jo ambasadorët. Mirë po, as Albin Kurti, e as unë, e as Samiu, e as ti, nuk mund të shkonim në Kosovë, po mos ishin që ta ambasadorët në ndihmonin ta kemi në lirin, ta kemi më atë parlament dhe atë shtet. Do të thotë nuk injorohet në këtë mënyrë. Bashkia ndërkombëtare. Tash kemi ardhur në pozitë zero, dhe si e shohim ne në vitin 2022 raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Gjermaninë që janë superfuqi evropiane. Albin Kurti ka dalë në zgjedhjet e kaluara dhe ka kërku mos të jepet vota Angelina Merkel. Për mua Angelina është i mirë, është një krye kancelare fantastike, sepse po tregon koronavirusit që ka ditë me menaxhu. Po tregon Bashkimi Evropian që po din me menaxhu përkundër krizës me Spanjën, Italinë, Greqinë, me menaxhon gjithë Bashkimin Evropian. Dhe ne lider i Kosovës Del do thotë mos ta votoni CDU-n. Zoti Mark, vetëm se pak do të lidhem. Zonja Merkel para 2 ditëve e mbështet Albin Kurtin. Shumë e vërtet. E mbështet institucionin. Ne mos është një pyetje, një politike, nuk di, unë pyetjem për ta. Ka qenë fushata, se unë përcjell marrën ndërkombëtar, tash nuk di unë për këtë gjë. Unë e di shumë mirë, unë jam shumë mirë. Ai nuk ka kërkuar për mos më votu Merkel si personalitet. Ka kërkuar që mos votohet CDU-ja. Sepse është partner e LDK-s, partia e qendrës djallë. Dhe ne jemi parti vetëm t'ia shpjegojmë se ndoshta dhe shikuesit nuk e dinë, dhe nuk është akuzë ndaj Kurtit, mirë po ai mendon që ne kemi raporte më të mira, do të vetëvendosja e ka alat partitë e majta. Dhe ai ka bërë apel me votu partitë e majta që automatikisht i bën që mos e votoni kancelaren. Se jo që ajo nuk e ka përmendur Angelina Merkel. Se ka përmendur. Po shikosh ta sjellë po shikosh. Jo, ai nuk e ka përmendur, por ka bërë apel tek komuniteti shqiptar në Gjermani që të votohen partitë e majta. Edhe qendrimi im, edhe i shumë njerëzve, kur ato partitë e majta që hala mendojnë që a duhet të intervenojnë te NATO, as duhet të bëjnë debate, edhe ne dalim
ose sikur doli Edi Rama dhe tha mos e votoni ta Trumpin ta se ka me hub shqiptarëve. Okej. Atëre A duhet pyetja ime është për dy shkurt. A është mundur që kanë liderët tanë politik mos merren me bashkinë ndërkombëtare ku nuk kanë rrjedha. Dalësh tush mos e voto Trumpin, dalësh tush mos e voto këtë parti ose atë parti. Pse duhet ata të dirigojnë diasporën? Po ne jemi pavarur. Atëre pra, urdhë zë Beqir, se ishte, ti në fakt e komentove... Po, jo, për shqipustit, që ta din që nuk ka thonë për Merkel, për parti... Nuk du të akuzoj, me diçka që është vërtet. Merkelin, po, qëndrimi i Albin Kurtit është shumë parimor. Është fjallat disa subjekte që po mundohen mja mjegulluan me këthy në brapshta, po dhe saj, a shumë njën është të thonën, na jemi në Evropë, me Evropën, Amerikën e kemi partner strategjik, duhet më mbështet në tonë, edhe nuk ka kur gjë kontradiktore. Bje fjolla edhe Amerika është një mjek i përhershëm i Kosovës, por nuk do me thonë që gjithherë të jemi në vijat njëjtë. Absolut. Edhe mire ka thonë Albini është e saktaja, që kë ka garu me një program caktuar, që duhet një përgjigja të elektorati. Se elektorati e ka votuar për një program i cili e ka shfaq, për cilin këtë duhet me dhe përgjithësi Cili është programi për marrëdhënie ndërkombëtare? Do thotë e ka caktuar zotin Reka, nuk du me folë për këtë, për arsye se vërtet jam i shqetësuar me deklaratat e tina, nuk du se po përfolën pastaj në rrjetet sociale, mirë, po du me thënë gjë. A mendoni ju që lëvizja vetëvendosje nuk ka pas djem dhe vajza tjera përpos zotit Reka që ka kandidu për kryetar të Maqedonisë, ta caktor për mergatën ose për raport për integrim evropiane. Unë mendoj që vetëvendosja ka njerëz të mjaftueshëm. Sigurisht. Nivelet të Rekës. Sigurisht. Po ai e ka çmuar si ekspert edhe është vërtet që moraj me integrimet evropiane, edhe ka deshtë me shfrytëzuan kapacitetin e tij për vojën e tij, ndërsa sa i përket përqomjes me raporte ndërkombëtare, këto është hashimthaçi që ka kriju probleme. Domethënë ai një çuditshme domethënë i sulmon këto shtetet e Evropës cilat e ofrojnë dorën e bashkëpunimit. Albin Kurti po ofron një bashkëpunim për të gjitha palët, për të gjithë kemi nevojë. Kosova nuk është një farë shteti që mundet mjeri punu tjerëve. S'ka fuqin as ekonomike as politike, por kështu që është të kërkuar një harmoni për të gjithë miqve tonë. Duhet të përgjigjem pyetje. Po, urdhë, zoti Saim. Është vërtet që raportet janë të venduar. Nuk është që po them unë ose ti ose Marku. Po e thojnë Shtetet e Bashkuara. Pikërisht këtu që ndon problemi sepse Albin Kurti nuk e provon në parlament, sepse e din që ka derën e mbyllën në shtëpinë e bardhë. Unë jam kundërshtari më i madh personalisht i Hashim Thaqit. Si person, si individ. Por shtëpia e bardhë morën çaj atje, i hapi derën. Është personi po më duket i dytë që mos i bëjmë rregull ka hap. Merrem më tash kjo. Për mua është të mëshme po e hapi. E para. Pikërisht tu është problemi se Albin Kurti nuk është i interesuar me vazhdu qeveria. Ndoshta edhe këtu problemi i Ramës qeverisë sepse nuk e kanë pranuar në bisedime. Thjesht me programin edhe me qëndrimet e tinaj që i ka pas me deklaratat e tinaj e ka bllokuar. E para, e dyta, Liga Demokratike e Kosovës këtu e ka programin qartë që nga themelimi. Nuk ka këtu pardon. Ibrahim Rugova e ka prej fillimit është parim. Washington, Bruxelles, kibla e janë është çajo. Nuk ka kibel tjetër. Ka kibel tjetër, vetëm pak nuk pajtona me Saimin, nuk du më pajtu për këtë moment. Nuk du më pajtu, sepse nëse unë mendoj që Kosnet ka kriju raporte fantastike me Albin Kurtin, para zgjedhjeve. Kanë qenë raporte shumë mira mes ambasadorit Kosnet dhe Albin Kurtit dhe lëvizjes vendosje. Madje Kosneti ka shku disa herë ka taku. Ka ardhur edhe Grenell dhe ka taku. Çka ndodhi pastaj nuk jam të kuptu. Edhe do të ishte mirë që Albin Kurti dhe vendosjat na tregojnë. Apo më përgjigjesh mua. Sa minuta najti në vendosje dhe sa najti në LDK. Jo, janë diplomaci kjo domethënë shumë. Domethënë se unë kam punuar në ambasadën e Zvicrës, mirë në diplomaci domethënë shumë, kur ka një marrëveshje
shkon më shpejt se sa kur s'ka marrëveshje më gjatë. Fajtona me ty. Përmbyllësh apo përmbyllësh? Unë vetëm se për teleshikuesit t'ju bëj me dije se ne gjindemi goxha një kohë gjatë me juve. Jemi gati para fundit, unë Mark do të drejtojmë tyje nga një pyetje të shkurt, ju lutem. Që t'ju jap me hapësirë përfundojnë edhe pyetjet me pasi që vendosja është edhe partia parë politike me numër më të madh deputetëve, unë kisha pas dëshirë me ndëgju mesazhin e vetëvendosjes për ne diasporën. Por edhe për Kosovën, përgjithësi, sepse jemi në një kohë pandemie, ku njerëzit po vdesin, vujtjet e popullit tonë janë aq të dëmshme, ne kemi 20.000 nana dënuar, motra, kemi shumë të vramë, po na dalin deklarata, cili është mesazhi që na motivon ne për një nesër më të mirë. Nga vetëvendosja. Unë kisha me thonën, loni durët, mani distancën, rreni mrena. Që kjo sot është kryesorja për gjithë njerëz pa dallim partije e religioni e nacionalitetit. Gjithë jemi të rrezikuar. Mbani të respektojmë gjitha rekomandacionet që jep ministria, qeveria edhe shëndetësia që të kalojmë sa më pak pasojë. Kjo është kryesorja, ndërsa këto shka bëjnë fiskulturat e një pjesë që i ka kalu koha të klasës politike, mos e bëni shumë marak se zgjidhja do jetë në dobinë e Kosovës. Saim, unë nuk du të baj pyetje në njëjtë, si kur i bëna miku tim Zotit Beqaj, dhe kjo është partia dytë në Kosovë. Kur mendoni që do të krijohet koalicioni juaj? Me quaj kështu koalicioni juaj, pasi koalicioni shpresës dështoj. Shiqotash, dhe si mesazh, çka mund të na thush ne qytetarëve që jetojmë e punojmë në Zvicër, edhe nëse kam harru diçka më të pyet, që ke pas dëshirë me thonë thuje. Shiqo, koalicioni tash masi është proklamuar, publikisht ka dalë, do të është koalicion LDK AK Nisma. Unë mendoj se nuk përcaktohet që në ato afatet ligjore, që institucion që nëse që në bazë deklarata që i kam dëgjuar, duke një javë tjetër pritet, që të dërgohet në parlament, të votohet, dhe nëse votohet, dhe nëse vetëvendosja është nuk e bajt, në dërgohet në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese vendoset, të ecim kështu. A do të formohet, do të qeveria pa vendos gjykatën kushtetuese? Po, se nuk i që qënë. I vetëmi që mundet me dërguë, është presidenti, mësa kom dëgjuën, prakisht që a kom të drejtë. Po nëse presidenti ka mandatues, ja ka dërguë mandatarin e Lidhjes Demokratike, është Abdullah Hoti, bisedimet janë bëhe, janë caktu ministra, të gjitha partive, o kry marrëveshja, dhe nëse votohet në parlament, këtu janë tash procedura që unë nuk mund t'i parashikoj, ata vendos gjykata, nëse dërguhet nga vetë vendosja, gjykata kushtetuese vendosja, o Saimi asaj tjetri. As komentuesit në për televizione, nëse është, do të respektu gjykata kushtetuese, nëse gjykata është fitore për vetë vendosje, se bjen presidenti, besa fitore për vendin, nëse bjen ky president, është fitore që unë, nëse ndoa jo unë do ta përgëzoj vetë vendosjen, nëse bjen ky president, po ti presim këtu. Mesazhi im është që në këtë situatë, që që ta arrujmë distancën, po ta afrohem shpirtnisht, njëri me tjetrin sa më afër, mos të bëjmë ftesa për gjakdere në momentet mos të hekim rrethojat e qeverisë në të gjitha shtetet e botës, që janë, që nuk i përcakton kryeministri çështjen e sigurisë institucioneve, po në institucion përkatëse që caktojnë, mos të hekin ato rrethoja dhe të bëjnë apele demonstrata, sepse nuk është ajo. Vendosin do të respektojmë këto institucione të mira aktësia që i kemi obur, ku kush nuk po thotë që i kemi të mira, po ti respektojmë vendimet e tyre se vetmja rrugë dalë është kjo. Rruga nuk na çon kërkon. E para, dhe më gata të jemi sa më kongbulc. Ne më gata që drejtat tona pranë institucioneve, çes për çdo parti. Nëse LDK ka më pas gjerpën mikry, sukum ka pas shedin, duke i kërkuar drejtat tona që do. Jetën ta bëjnë edhe vetëvendosja, edhe ata. Kur do të vjen në qeveri? Kjo është mesazhi im për më gata. Faleminderit. Faleminderit Mark. Unë për gjithë teleshikuesit mendoj dhe edhe për bashkëbiseduesit që kemi ndajt një kohë të mirë, kemi ndajt mendimin
në cilësin e një mërgjimtarit, kjo është brenga e gjithë mërgjimtarve që kemi për vendin atje tek ne do të mundohemi si televizion, në bashkëpunim dhe po ashtu me ndihmën e gjithë mërgjimtarve, të sjellim para jush ndoshta edhe gjëra tjera, jo vetëm se në politik, po kemi art, kulturë, kemi edhe shumë diçka tjetër. Prandaj unë zëtë Beqir, falenderoj që ishe këtu sonte në këtë emision, ishte kënaqësi nga ana jonë. Kënaqësia ishte jonë, ja falemderit shumë. Në rrasë kam harruar diçka, apo në rrasë ke pasën diçka për të shtuar, rreth kësaj që biseduam sonte, ma mërmendja keni kaluar mirë? Ja, Urdhoni e keni fjalën të përfundoni. Pa problem. Unë vazhdoj të kam nguli se rrezikun kryesor në Kosovë është pandemia. Edhe në diasporë gjithashtu, në fakt në përmendni Kosovë, po diaspora është më e rrezikuar. Vële unë i kisha lutur dhe shumë bashkëdhetar tonë që unë i kam 2 mesh Zviceranë që janë të vjetër, zguxen me dalë për shtëpis, i porosës që vëqaj ushqem çdo 2-3 ditë Zviceranë, edhe këta mos të harroj. Është njerëzore, mos mi harru mesh tonë ku kemi mundësi. Këta dhe janë organizu tripë, organizojnë, po do që kanë betë pa mbështetje. Kështu që mos t'i harrojmë edhe këta, jemi njerëz, kështu që kujtesim edhe për të. Është lufta e përbashkët kundër pandemisë, zgjedhje në rrafshan, qofse nuk kemi kujdes. Shumë faleminderit. Zoti Saim, ishte kënaqësi që kemi këtu në emision, ma mërmendja keni kaluar mirë, ma mërmendja keni mundën ta jep një mesazh tek vendorët atje, edhe po ashtu edhe të mërgjimtarët. Çfarë do të kishte shtuar? Ju falenderoj shumë për udhëheqjen në dinit të këtij emisioni, falenderoj bashkëbiseduesin, zotin Beqaj, për këtë bisedë konstruktive që patëm. Urojmë që me këto debate, gjithashtu sikur vëllezër të debatojmë, edhe kur spajtohem atëherë, se kjo është madhështia e demokracisë, të jemi afër njëri tjetrit, dhe sa të uroj që sa më parë të formohen institucionet mandat plot, jo gjysmake, me të drejta plota kushtetuese ligjore, se për shembull po na mungon tash gjykata kushtetuese që e kthej atë vendimin që e ka shkel kushtetutën, duhen ligjet të aprovohen në parlament, këto ligje nuk mundën të aprovohen, do thotë është një qeveri gjysmake që s'ka të drejtë aprovimin e ligjeve, në këtë situatë kaq të vështirë, uroj që të krijohen sa më parë në mënyrë demokratike. Kush ta ka drejt, urimi ka. Nëse ka vetëvendosja, urimi të vazhdon. Nëse ka LDK-ja, le të vazhdon. Thotë vetëm duke i respektuar vendimet e institucioneve, gjykatës kushtetuese. Shumë faleminderit. Mark, çka kishe për të shtuar rreth këtij emisioni, do thotë apo cilit ishin ato që mundesh mi plotësue rreth kësaj? Ashtu shkurt. Ne debatuam shumë gjëra, por ajo që është më kryesore, ne jemi gjithë vëllezër këtu në diasporë. Ne na ndajnë pak partit, po prapë jemi bashkë. Dhe do jemi bashkë edhe në të ardhmen. Dash Zoti që Kosova jonë atje ku është jeton më mirë, ketë një qeveri cila do qoftë ajo, kush do qoftë ajo, që të kujdeset pak për shëndetin më shumë qytetarëve, pak më shumë për arsimin, edhe nëse së ndërtojnë ndonjë rrugë nuk bëhet shumë kiameti, ne kemi nevojë për arsim, ne kemi nevojë për diplomaci, ne kemi nevojë për shëndetësi. Shumë faleminderit. Atëre, pra edhe njëri ju falenderoj nga zemra. Teleshikues të dashur, ishte kënaqësi kemi sonte një debat tepër konstruktiv. Kjo i takon edhe gjuhës mërgjimtarit, sepse siç tha dhe zoti Saim Tahiraj, shprehja e lirë është shumë e lirë, vendimet janë vendime, mirë po duhet të respektojmë njëri tjetrin. Unë i falenderoj gjithë ata cilët ishin së bashku me ne, kërkoj ndjes atyre që nuk kemi mundën pyetjet t'ja parashtrojmë të gjitha bashkëbiseduesve këtu. Mirë po, shpresoj që herëve tjera do t'jemi shumë afër jush dhe ju falenderoj nga zemra, natën e mirë deri në emisionin e radhës. Mirupafshim.